Viata e re në gjuhën shqipe. Përkthyer nga originali në greqisht nga doktor Vladimir Derevishi. Mateu. Kapitulli 1. Libri i gjenealogjisë së Jezus Krishtit, biri i Davidit, biri i Abrahamit. Abrahamit i lindi Isaku. Isakut i lindi Jakobi. Jakobit i lindi Juda dhe vëllezrit e tij. Judës i lindi Faresi dhe Zara me nën Tamarën. Faresit i lindi Ezroni dhe Ezronit i lindi Arami. Aramit i lindi Amenadabi. Amenadabit i lindi Naasoni. Naasonit i lindi Salmoni. Salmonit i lindi Bozi me nën Rahabën. Bozit i lindi Obedi me nën Rutin. Obedit i lindi Jeseu. Jeseut i lindi mbreti David. Davidit i lindi Solomoni me gruan Eurias. Solomonit i lindi Roboami. Roboamit i lindi Abia. Abias i lindi Asai. Asait i lindi Josafati. Josafatit i lindi Jorami dhe Joramit i lindi Ozia. Ozias i lindi Joatami. Joatamit i lindi Ahazi dhe Ahazit i lindi Ezekia. Ezekias i lindi Manaseu. Manaseut i lindi Amoni dhe Amonit i lindi Josia. Josias i lindi Jekonia dhe vëllezrit e tij që ishin në kohën e syrgjynosjes në Babiloni. Pas syrgjynosjes në Babiloni, Jekonias i lindi Saljateli, dhe Saljatelit i lindi Zorobabeli. Zorobabelit i lindi Abiudi, Abiudit i lindi Eliakimi dhe Eliakimit i lindi Azori. Azorit i lindi Sadoku, Sadokut i lindi Akimi dhe Akimit i lindi Eliudi. Eliudit i lindi Eleazari, Eleazarit i lindi Matani dhe Matanit i lindi Jakobi. Jakobit i lindi Jozefi, i shoqi Maris, nga e cila lindi Jezusi që quhet Krisht. Nga Abrahami deri te Davidi ishin gjithsej 14 breza. Nga Davidi deri te syrgjynosja në Babiloni 14 breza dhe nga syrgjynosja në Babiloni deri te Krishti 14 breza. Lindja e Jezus Krishtit ndodhi kështu. Kur nëna e tij Maria u fejua me Jozefin, përpara se të bashkoheshin, doli se ajo kishte mbetur 7 zën prej frymës së shenjtë. Atëherë Jozefi, shoqi i saj, që ishte njëri i drejtë dhe duke mos dashur ta poshtronte përpara botës, mendoi ta ndante të shoqen fshehurësi. Dhe ja, ndërsa po mendonte këto gjëra, një angjëll i Zotit i u shfaq në ëndër dhe i tha: "Jozef, biri i Davidit, mos u druaj ta marrësh Marinë për grua, sepse çka është ngjizur në të është prej frymës së shenjtë. Ajo do të lindë një djalë dhe do t'ia vësh emrin Jezus, sepse ai do ta shpëtojë popullin e vet nga mëkatet e tyre." Dhe gjithë kjo ndodhi që të përmbushej ajo çka ishte thënë nga Zoti nëpërmjet profetëve në këto fjalë: "Ja, Virgjëresha do të mbetet 7 zën dhe do të lind një djalë. Emrin do ta ketë Emmanuel, që i përkthyer do të thotë Perëndia me ne." Jozefi kur u zgjua prej gjumit, bëri siç e kishte porositur angjëlli i Zotit dhe e mori Marinë për grua. Nuk fjeti me të derisa ajo lindi djalin e vet dhe ai i avuri emrin Jezus. Kapitulli 2. Dhe ja, sapo lindi Jezusi në Betlehem të Judes në ditët e mbretit Herod, arritën në Jeruzalem magën nga lindja duke thënë: "Ku është ai që ka lindur mbreti i Judejve, sepse ne pam yllin e tij në lindje dhe erdhëm ta adhurojmë." Me të dëgjuar këtë, mbreti Herod u turbullua dhe bashkë me të gjithë Jeruzalemi. Si mlodhi të gjithë kryepriftrinjt dhe skribët e popullit, ai kërkoi të dinte prej tyre vendin ku do të lindte Krishti. Ata i thanë: "Në Betlehem të Judes, sepse kështu është shkruar nga profetët." "Dhe ti, Betlehem, në tokën e Judës, nuk je as pak i parëndësishëm ndër zotrit e Judës, sepse prej teje do të dalë një prijes i cili do të drejtoj popullin tim, Izraelin." Pastaj Herodi i thiri fshehtas magët dhe mësoj prej tyre kohën e sakt kur që shfaqur ylli. A i dërgoj ata në Betlehem dhe u tha: "Shkoni dhe kërkoni me kujdes për fëmijën dhe sa po ta gjeni më njoftoni që të shkoj dhe unë ta adhuroj." Ata pasi dëgjuan mbretin u larguan. Dhe ja, ylli që kishin parë në lindje, u prindte përpara, derisa erdhi e qëndroi aty ku ishte fëmia. Kur pan yllin, ata u gëzuan pa mas. Me ty në shtëpi pan fëmijën me Marinë, nënën e tij, dhe u përkulin duke e adhuruar. Pastaj ata hapën thesaret e tyre dhe i dhanë si dhurat arë, temjan e mirë. Pastaj si u paralajmërua nga Perëndia në një ëndër që të mos ktheheshin te Herodi, u larguan për në vendin e tyre duke ndjekur një rrugë tjetër. Dhe ja, sa po u larguan, një angjëll i Zotit ju shfaq Jozefit në ëndër dhe i tha: "Griu,
merë foshnjën me nënën e ti dhe ik në Egjipt. Atje do të qëndrosh deri sa të lajmëroj unë, sepse Herodi do të kërkoj fëmijën dhe kandërmen të vras. Ungrit, mori me vete qemenat fëmijën me nënën e ti dhe u largua për në Egjipt. Atje qëndroj deri sa vdiq Herodi. Dhe kështu përmbush ajo që ishte thënë nga Zoti në përmjet profetit, nga Egjipti e thira birin tim. Pasaj Herodi, duke parë që magët ja kishin hedhur, u tërbua nga zemërimi dhe dërgoi jashtëdukut të gjithë fëmijët djem që ishin në Betleheme në rrethinat e tij, nga 2 vjeç e poshtë, sipas kohës që kishte mësuar prej magëve. Kështu u përmbush ajo që ishte thënë nëpërmjet profetit Jeremia. Një zë u dëgjua në Ram, vaj e kuj e madhe, Rakela që qante fëmijët e vet dhe nuk donte të ngushëllohej sepse ata nuk rojnë më. Por ja, pas vdekjes e Herodit, një angjëll i Zotit ju shfaq në ëndër Jozefit në Egjipt dhe i tha: "Ngriu, merr fëmijën me nënën e tij dhe shko në tokë në Izraelit, sepse ata që kërkonin të merrin jetën e fëmijës kanë vdekur." Ai u ngrit, mori fëmijën me nënën e tij dhe hyri në tokën e Izraelit. Por me të dëgjuar që në Jude mbretëronte Arkelau në vend të Herodit, atit të tij, i hyri frika të shkonte atje dhe si u paralajmërua në një ëndër, u troq për në krahinat e Galilesë. Dhe erdhi u vendos në qytetin me emrin Nazaret. Kështu përmbush ajo që ishte thënë nga profetët: do të quhet Nazaretas. Kapitulli 3. Në ato ditë arriti Gjon Pagëzori që predikonte në shkretëtir në Judes, duke thënë: "Pendohuni, sepse mbretëria e qiellit po afron. Sepse ky është ai për të cilin u fol nëpërmjet profetit Isaia. Ky është zëri atij që thërret në shkretëtir. Përgatisni ullën e Zotit, të drejta bëjni shtigjet e tij." Vetë Gjoni ishte i veshur me lesh deveje dhe mbante një riplekurë rreth mesit. Ushqimet ishin karkalecat dhe mjalt bletësht e egra. Tek ai shkonte Jeruzalemi dhe gjithë Judea, si dhe tërë krahinat e Jordanisë, dhe pagëzoheshin prej tij në lumin Jordan, duke rrëfyer mëkatet e veta. Kur pasi shumë prej farizejnjve dhe saduceinjve po vinin për të pagëzuar prej tij, u tha: "O skot në përkësh, kush ju mësoj të ikni zemërimit që po vjen? Jepni pra fryt të denjë pendimi, të mos u shkojnë ndërmend të thoni me vete: kemi atin ton Abrahamin, sepse po ju them që edhe prej këtyre gurve Perëndia mund të nxjerr fëmijë për Abrahamin. Sëpata është vend tashmë të rrënja e pemve. Çdo pemë që nuk jep fryt të mirë, pritet dhe flaket në zjarr. Unë vërtet po ju pagëzoj me ujë për pendim, por ai që vjen pas meje është më i fortë se unë. Sandale të cilit unë nuk jam i denjë t'i mbaj, ai do t'ju pagëzoj me frymën e shenjtë dhe me zjarr. Në dorë të tij është terë plotja. Do të qëroj lëmin dhe do ta mbledh grurin e tij në grunar, por kashtën do ta djeg me zjarr që nuk shuhet." Pastaj Jezusi shkoi nga Galileja në Jordan te Gjoni që të pagëzohej prej tij. Por Gjoni u përpoq ta ndalonte duke thënë: "Un kam nevojë të pagëzohem prej teje, kurse ti vjen tek unë?" Jezusi u përgjigj dhe i tha: "Lere tani, sepse kështu na duhet veprojmë, që të përmbushet çdo drejtësi." Atëherë Gjoni e pranoi. Jezusi, me të pagëzuar, u ngrit menjëherë nga uji dhe ja, qiejt u hapën, dhe i pa frymën e Perëndis duke zbritur si një pëllumb, që erdhi e qëndroi mbi të. Dhe ja, erdhi një zë nga qielli që thoshte: "Ky është biri im i dashur, tek i cili gjej kënaqësi." Kapitulli 4. Pastaj fryma i priu Jezusit për në shkretëtir për të tunduar nga djalli. Pasi agjëroi 40 ditë e 40 natë, atë e mori uria. Tunduesi ju afrua dhe i tha: "Nëse je biri Perëndis, thuaj që këta gurë të bën bukë." Por ai u përgjegj dhe tha: "Është shkruar: jo vetëm me bukë do të rroj njeriu, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndis." Pastaj djalli e çoi në qytetin e shenjtë dhe e vuri në cep të pullazit të tempullit dhe i tha: "Nëse je biri Perëndis, hidhu poshtë se është shkruar: do t'i urdhëroj ëngjët e tij për ty, dhe në krah do të të mbajnë që këmba jote të mos godas në gur." Jezus i tha: "Është shkruar gjithashtu: mos e vër në provë Zotin, Perëndin tënd." Përsëri djalli e çoi në një mal shumë të lartë dhe i tregoi të gjitha mbretëritë e botës dhe lavdinë e tyre dhe i tha: "Të gjitha këto gjëra do t'i jap, po të ulesh para meje të madhurosh." Pastaj Jezusi i tha:
Më hiq syr Satan, sepse është shkruar. Do të adhurosh Zotin Perëndin tënd dhe vetëm atij do t'i shërbesh. Atëherë djalli e la. Dhe ja tek erdhën ëngjëjt dhe filluan t'i shërbejnë. Kur Jezusi dëgjoi që Gjonin e kishin hedhur në burg, u nis për në Galile. Dhe si la prapa Nazaretin, shkoi e u vendos në Kapernaum, qytet pranë detit, në krahinën e Zebulonit e të Neftalimit, që të përmbushej ajo që ishte thënë nëpërmjet profetit Isaia. Tokë Zebulonit dhe tokë Neftalimit, nga ana e detit për te Jordanit, Galile e kombeve. Populli i zhytur në errësirë pa një dritë madhe. Mbi ata që rinin në vendin e hijes së vdekjes, agoi një dritë. Që nga ajo kohë Jezusi filloi të predikonte dhe të thoshte: "Pendohuni, sepse mbretëria e qiellit po afron." Ndërsa po ecte buz detit Galiles, ai pa dy vëllezër, Simonin që e quonin Pjetër dhe Andren, të vëllain e tij, që po hidhnin rrjetën në det sepse ishin peshkatar. Jezusi u tha: "Ejani pas me dhe do t'ju bëj peshkatar njerëzish." Ata lanë me një rjetat dhe shkuan pas ti. Duke vazhduar udhën më tutje, a i panë një lundër dy vëlezër të tjerë, Jakobin, të birin e Zebedeut, dhe vëllanet i Gjonin, së bashku me Zebedeun, atin e tyre, që po përgatis një rjetat dhe i hëfiri. Ata me një ere lanë lundrën dhe atin e tyre dhe shkuan pas ti. Jezusi i ra kry që të thorë gjithë Galiles duke mësuar njerëzit ndër sinagogët e tyre, duke predikuar lajmin e mirë të mbretërisë, dhe duke shëruar çdo sëmundje e lëngat në popull. Lajmi për të u prap në gjithë Sirinë. I sollën të gjithë të sëmurët që vuonin nga lëngata e dhëmbje të forta, ata që i kishin përthyer demonët, ata me sëmundjen e tokës, e ata që ishin të paralizuar, dhe ai i shëronte. Turma të mëdha njerëzish e ndoqën nga Galileja, Dekapoli, Jeruzalemi, Judea dhe nga viset përtej Jordanit. Kapitulli 5. Kur pa turmat, ai u ngjit në mal dhe si u ul, ju afruan dishepujt e vet. Filloi t'i mësonte duke thënë: "Lum ata që janë të varfër në shpirt, sepse e tyre është mbretëria e qiejve. Lum ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëllohen. Lum ata që janë zemër butë, sepse ata do të trashëgojnë tokën. Lum ata që janë të urritur dhe të hetur për drejtësi, sepse ata do të nginjen. Lum të mëshirshmit, sepse ndaj tyre do të tregohet mëshirë. Lum ata me zemër të pastër, sepse ata do ta shohin Perëndin. Lum ata që punojnë për paqen, sepse ata do të thirren bijë të Perëndis. Lum ata që janë përndjekur për shkak të drejtësisë, sepse tyre është mbretëria e qiejve. Të lumët ju kur t'ju shajnë e t'ju përndjekin dhe duke gënyer të thonë të gjitha të këqijat kundër jush për shkakun tim. Gëzohuni dhe nga zëlohuni, sepse i madh është përblimi juaj në qiej, sepse kështu i përndoqën edhe profetët që kanë qenë përpara jush. Ju jeni kripa e tokës, por nëse kripa amështohet, me çfarë do të njelëmësohet? Nuk vlen më për asgjë veç për t'u hedhur jashtë e për t'u shkelur nga njerëzit. Ju jeni drita e botës. Nuk mund të fshihet qyteti që është në majtë të malit. As kandilin nuk e ndezin dhe nuk e vënë në karroqe, por e vendosin në shandan që të bëj dritë të gjithve që janë në shtëpi. Kështu, le të shndrit drita juaj për para njerëzis, që ata të mund të shojnë vepra tuaja të mira dhe t'i thurin lavdi ati tuaj që është në qiej. Mos mendoni se kam ardhur që të shfuqizoj ligjin ose profetit. Nuk kam ardhur për t'i shfuqizuar, po për t'i plotësuar. Sepse me të vërtet po ju them, sa të jetë qielli dhe toka, asnjë shkronjë dhe asnjë presje nuk do të hiqet ligjit, derisa të përmbushen të gjitha. Pra, kushdo që të shkelë edhe më të voglën prej këtyre porosive dhe t'i mësoj njerëzit të veprojnë ashtu, do të quhet më i vogli në mbretërinë e qiejve. Por kushdo që i zbaton ato porosi dhe u amëson të tjerëve, ky do të quhet i madh në mbretërinë e qiejve. Sepse po ju them që nëse drejtësia juaj nuk ja kalon asaj të skribëve dhe të farizejve, nuk do të hyni në mbretërinë e qiejve. E keni dëgjuar që kanë thënë më të vjetrit: nuk do të vrasësh. Kushdo që do të vras, do t'i nështrohet gjykimit. Por po ju them që kushdo që zëmërohet me vëllain e vet, do të përgjigjet përpara gjyqit. Dhe kushdo që i thot vëllait të vet raka, do të jetë fajtor përpara Këshillit të Lartë. Dhe kushdo që i thot i marr,
do t'i nështrohet ferri të zjartë. Prandaj, nëse sjell dhuratën tënde në altar dhe atje të kujtohesh që ju vëlla ka diçka kundër teje, lere aty dhuratën para altarit. Shko më parë të pajtosh me vëllain tënd dhe pastaj eje të sjellësh dhuratën. Ndaje sa më shpejt sherrin me kundërshtarin tënd që kur je rrugës me të, se mos kundërshtari të dorëzonte gjykatësit dhe gjykatësi të eroja dhe të flaki në burg. Me të vërtet po të them, se kur nuk e për të dalë prej andej pa paguar më parë edhe qindarkën e fundit. Keni dëgjuar që është thënë, mos e shkel kurorën, por unë po ju them që kushdo që shikon me lakmi gruan e tjetrit, ka shkelur tashmë kurorën me të në zemrën e vetë. Nëse syri ju ti djathët, të shty në mëkat, nxirre dhe flaket tej, sepse është më mirë që të mbasësh një pjesë të trupit tënd se sa të hidhet të gjithë trupi në skëter. Nëse dore e djathë të shty në mëkat, preje dhe flaket tej, sepse është më mirë që të mbasësh një pjesë të trupit tënd, se sa të përfundoj tërë trupi në skëter. Është thënë që kushdo që lëshon gruan e vetë, duhet i japë shkresën e ndarjes. Por po ju them që çdo njeri që ndan gruan e vetë me përjashtim të rasit të imoralitetit, e bën atë të shkel kurorën, dhe kushdo që martohet me grua të ndarë, shkel kurorën. Veç kësaj, ju keni dëgjuar që është thënë nga më të vjetrit, mos bëj betë reme, por mbaj betimet që je përpara Zotit. Por po ju them, mos bëni asnjë lloj beje, as për qiellin, sepse ai është froni Perëndis, as për dheun, sepse është stoli për këmbët e tij, as për Jeruzalemin, sepse është qyteti i mbretit të madh, as për kokën tënde mos bëj be, sepse nuk mund të bësh të bardh ose të zez as edhe një fije floku të vetme. Por fjala juaj duhet të jetë po po ose jo jo, sepse çdo gjë më tepër se këto vjen nga Iligu. Ju keni dëgjuar që është thënë, sy për sy e dhëmb për dhëmb. Por unë po ju them që të mos i kundërvijeni njeriu të lig. Kur dikush të godet në faqen e djathtë, kthej edhe tjetrën. Nëse dikush të ecë në gjyqe të merr këmishën, lëri edhe setrën. Kur dikush të detyron të ecësh një milje, ti bëj dy bashkë me të. Ati që të lyp jepi, dhe mos i kthej krahët ati që kërkon të marr hua prej te. Keni dëgjuar që është thënë, duaje të afërmin tënd dhe urreje armikun tënd? Por unë po ju them, duajni armiqt tuaj dhe lutuni për ata që ju përndjekin, që të jeni bij të atit tuaj që është në qiell, që bën diellin e vetë të lind mbi të ligjtë të mirët dhe e bën shiun të bjerë mbi të drejtët e të padrejtët. Sepse nëse doni ata që ju duan, çfarë shpërblimi do të keni? A nuk bëjnë të njëjtën gjë dhe ta gramblesit? Nëse përshëndesni vetëm vëllezrit tuaj, çfarë po bëni më tepër se të tjerët? A nuk bëjnë të njëjtën gjë edhe paganët? Prandaj, të jeni të përsosur, ashtu siç është i përsosur ati juaj qiellor. Kapitulli 6. Shikoni se mos e zbatoni drejtsinë tuaj për sytë e njerëzve që ata t'ju shohin, përndryshe nuk do të keni shpërblim prej atit tuaj që është në qiej. Pra, kur jep lëmosh, mos e trumbeto para teje siç bën hipokritët në sinagoga dhe në përrrugë, që t'i nderojnë njerëzit. Me të vërtet po ju them, ata e kanë marrë shpërblimin e tyre. Po kur jep lëmosh, të mos e marr vesh dora jote e majt, se që po bën e djathta, në mënyrë që lëmosha që jep, të mbetet e fshehtë dhe aty që shen në fshehtësi, do të të shpërblej. Kur luteni, mos bëni si hipokritët, sepse atyre u pëlqen të luten duke qëndruar në për sinagoga e në për qoshet e rrugve që të shihen nga njerëzit. Me të vërtet po ju them, ata e kanë marrë shpërblimin e tyre. Por ti, kur të lutesh, hyrë brenda në dhomën tënde, dhe pasi ta kesh mbyllur derën, lutu hati tënd që nuk shihet, dhe aty yt që sheh në fshehtësi, do të të shpërblej. Kur luteni, mos lomotisni siç bëjnë paganët, sepse ata mendojnë se duke folur shumë do të dëgjohen. Pra, mos u ngjasoni atyre, sepse ati juaj i di ato që ju nevojiten përpara se t'ia kërkoni. Prandaj, lutuni kështu. Aty ynë që në qiej, u shenjtëroft emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullneti yt, mbi dhe, siç është edhe në qiej, bukën tonë të përditshme jep na sot. Fal na borxhet tona, ashtu si u kemi falur edhe ne borxhëllinjve tanë. Mos na shtjerë në ngasje, por na çliron nga iliku. Sepse, po t'ua falni njerëzve fajet e tyre, edhe atë ju e qellor do t'i fal. Por po t'mos ua falni njerëzve fajet e tyre, as atë juaj nuk do t'ju fal fajet tuaja.
Kur ta Jeronimos meni një hiet brengosur si që bën hipokritët, sepse ata prishin në fytyr për të dukur për para njerëzve se po hegjerojnë. Me të vërtet po ju them, ata e kanë marrë shpërblimin e tyre. Po ti kur ta gjirosh, lyje i kokën me vaj dhe le fytyrën, që të mos dukesh para njerëzve që po hegjeron, por para atit tënd që nuk shihet, dhe aty yt që shen në fshethësi do të të shpërblej. Mos grumbulloni për vete thesare mbi dhe, ku i bren mole e ndryshku dhe ku vjedhësit hynë me force i vjedhin, por grumbulloni për vete thesare në qilë, ku as mola e as ndryshku nuk i brejnë, dhe ku as ajdutët nuk hynë dot me force për të vjedhur. Sepse aty ku ke thesarin, aty do tjetë dhe zemra jote. Kandili trupit e shsyri, prandaj po tjetë i kthjellët syri yt, i gjithë trupi yt do tjetë plot dritë. Por po tjetë i smur syri yt, i gjithë trupi yt do tjetë në errësirë. Prandaj, po tjetë errësirë drita që është brenda teje, sa i madhë do tjetë terri. Askush nuk mund të shërbej dy zotrinjve, sepse o do të urej njërin e do doj tjetrin, o do të shkoj pas njërit e do të përbuz tjetrin. Nuk mund të shërbeni edhe Perëndis edhe Mamonit. Prandaj po ju them, mos u shqetësoni për jetën tuaj, për çfarë do të hani dhe për çfarë do të pini, as për trupin tuaj se çdo të vishni. A nuk vlen vallë jeta më shumë se ushqimi dhe trupi më shumë se veshja? Shikoni zogjtë e qiellit, që nuk mbjellin, as nuk korin, as nuk grumbullojnë në grunare, megjithatë, ati juaj qiellori ushqen. A nuk vleni ju më shumë se ata? Cili prej jush, sado që të merakoset, mund t'i shtoj një orë jetës së vet? Pse e bëni merak për veshjen? Shikoni si rriten zambakët në fush, që as nuk punojnë e as nuk endin. Por po ju them që as Solomoni, me gjithë lavdin e vet, nuk ishte i veshur si një prej tyre. Por nëse Perëndia e vesh kështu barin e fushës, që sot është e nesër do të hidhet në furr, a nuk do të bëj shumë më tepër për ju, o njerëz bes pak? Prandaj mos u merakosni duke thënë, çfarë do të ham, çfarë do të pim, çfarë do të veshim, sepse të gjitha këto i kërkojnë paganët, dhe ati ju e qiellor e di që keni nevojë për të gjitha këto. Por kërkon më parë mbretërinë e tij dhe drejtsinë e tij, dhe të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen. Prandaj mos u bëni marak për të nesërmen, sepse nesërmja do të merakoset vetë për gjërat e veta. Se cilës dit i mjafton e keqja e vetë. Kapitulli 7. Mos gjykoni që të mos gjykoheni, sepse me atë gjykim që gjykoni të tjerët do të gjykoheni, dhe me atë mas që matni, me atë do t'ju matin. Përse shikon lëmishtën në syrin e vllajt, por nuk vëre traun që ke në syrin tënd? Ose si do t'i thuash vllajt tënd, më lërë të nxjerr lëmishtën nga syri yt, kur ke traun në syrin tënd? Ti, hipokrit, hiq më parë traun nga syri yt, dhe atëherë do të çosh më qartë, që të nxjerrësh lëmishtën nga syri vllajt tënd. Mos u ajepni qenve atë që është e shenjtë, as mos u ajini derrave margaritare tuaj, se mos i shkelin me këmbë dhe kthehen nga ju e ju shqyjin. Lypni dhe do t'ju jepet. Kërkoni dhe do t'gjeni. Trokisni dhe do t'ju hapet, sepse kushdo që lyp, merë, dhe i që kërkon, gjen, dhe ati që troket, do t'i hapet. Ose, cili prej jush po t'i kërkoj i biri buk do t'i jap gurë, ose po t'i kërkoj peshk, mos val do t'i jap gjarpër? Kur ju pra që jeni të ligjë, dini t'u jepni fëmijëve tuaj dhuratat mira, sa më tepër ati juaj që është në qiej, do t'u jap gjërat mira atyre që i kërkojnë ati? Pra, çfarëdo që do të doni t'ju bëjnë njerëzit juve, po kështu bëjoni dhe ju atyre, sepse ky është ligji dhe profetët. Hyni nga porta e ngushtë, sepse e madhe është porta dhe e gjerë është rruga që çon në rrënim, dhe të shumtë janë ata që hyjnë nëpër të. Sepse e vogël është porta dhe e ngushtë është rruga që shpihet e jeta, dhe të pakt janë ata që e gjejnë atë. Rruni nga profetët e rem që vinë te ju veshur me lëkur dele, por për brenda janë ujq grabiqar. Ata do të njihni nga frytet e tyre. A mund të vilet rrush nga drizat ose fiq nga gjëmbaçët? Kështu, çdo peme mirë jep frytet të mira, por çdo peme kalbur jep frytet këqija. Pema e mirë nuk mund të jap frytet këqija, as pema e kalbur nuk mund të jap frytet të mira. Çdo pemë që nuk jep frytë të mirë pritet dhe hidhet në zjarr. Pra, nga frytet e tyre do t'i njihni ata.
Jo çdo njeri që më thot, Zot, Zot, do të hynë në mbretërinë e qiejve, por ai që bën vullnetin e atit tim që është në qiej. Shumë do të më thonë në atë ditë, Zot, Zot, a nuk kemi profetizuar në emrin tënd? A nuk kemi dëbuar demon në emrin tënd? A nuk bëm shumë mrekulli në emrin tënd? E atëherë do të them hapur. Unë s'ju kam njohur kur, largohuni prej me, ju që keni bërë paullësi. Prandaj, kushdo që i dëgjon këto fjalë të mia dhe i vë ato në jetë, do t'i ngjajë njeriu të mençur që ndërtoi shtëpinë vet mbi shkëmb. Rashi u vëshuan lumenjtë, fryn errët dhe u përplasën mbi atë shtëpi, por ajo nuk ra, sepse i kishte themelet mbi shkëmb. Kushdo që i dëgjon këto fjalë të mia dhe nuk i vë ato në jetë, do t'i ngjajë njeriu të pamend që ndërtoi shtëpinë vet mbi rër. Rashi u vëshuan lumenjtë, fryn errët dhe u përplasën mbi atë shtëpi. Ajo u rrëzua. Errënimi i saj që i madh. Dhe kur Jezusi u kishte dhënë fund këtyre bisedave, turmat mbetën të mrekulluara nga mësimi i tij, sepse ai i mësonte ata si njeri me autoritet të plot dhe jo si skribët e tyre. Kapitulli 8. Kur zbriti nga mali, ati i vajtën pas turma të mëdha. Dhe ja ju afrua një i gërbulur, ul në gjunjë para ti dhe tha, Zot, po të duash, ti mund të më pastrosh. Jezusi zgjati dorën, e preku dhe tha, Po, dua, qofsh i pastruar. Dhe me njerë gërbulja ju pastrua. Jezus i tha, shiko se mos i thua njerë ju, po shko paraqitu te prifti dhe qoj dhuratën që ka urdhëruar Mojsiu, që ta kesh si dëshmi për ta. Kur hyri në Kapernaum, ju afrua një kryeqindës duke e lutur, dhe tha, Zot, shërbëtori im deri gjithu lok në shtëpi dhe po heq të zite u lirit. Jezus i tha, do të vijun dhe do të shëroj. Kryeqindësi ju përgjigj dhe tha, Zot, nuk jam i denjë që ti të hysh nën pullazin tim, por vetëm thua një fjalë dhe shërbëtori im do të shërohet, sepse edhe unë jam njëri i varur nga të tjerët dhe kam nën vete ushtar, dhe i them këti, shko dhe i shkon, e i them një tjetri, e ja dhe i vjen, dhe i them shërbëtori tim, bëje këtë, dhe i e bën. Jezusi kur dëgjoj këto, u mrekullua dhe u tha atyre që vinin pas. Me të vërtet po ju them, asnjë njeri nuk kam gjetur në Izrael me kaq shumë besim. Po ju them që shumë do të vinë nga lindja dhe nga perëndimi dhe do të shtrohen në tryezë me Abrahamin, Isakun dhe Jakobin në mbretërinë e qiejve. Kurse bijtë e mbretërisë do të flaken jashtë në errësirë, atje do të ketë vajtim dhe kërcëllime dhëmbësh. Jezusi i tha kryeqindësit, shko, siç ke besuar, ashtu të bëft. Në të çast shëpëtori u shërua. Kur Jezusi hyri në shtëpinë e Pietrit, pa vjen e tij që dergjë në shtrat me ethe. Ja preku dorën dhe atë e lanë ethet. Ajo ngrit dhe filloi të shërbej. Kur erdhi mbrëmja, i sollën shumë njerëz të pushtuar nga demonët. I flaku te i frymët me një fjalë dhe i shëroi gjithë të smurët, që të përmbushej ajo që ishte thënë nëpërmjet profetit Isaia. Ai vetë mori sëmundjet tona dhe mbarti lëngatat tona. Jezusi kur e pase por rrethoi nga një turm njerëzish, urdhëroi të kalonin më tan prekut. Atëherë ju afrua një skrip dhe i tha: Mjeshtër, do të të ndjek kudo që të shkosh. Jezusi i tha, dhelprat kanë strofulla dhe zogjt e qillit kanë fole, por biri njeriut nuk ka ku të mbështes kokën. Një tjetër nga dishepujt e tij i tha, Zot, më lën më parë të shkoj e të varros timat. Por Jezusi i tha, ndiqë më mua dhe lëri të vdekurit të varrosin të vdekurit e tyre. Pastaj, a i hipi në lundër dhe dishepujt e tij e ndoqën pasë. Dhe ja, një stuji e furishme shpërtheu papritur në det, sa që lundra umbulua nga dalg, por ai flinte. Dishepot ju afruan dhe e zgjuan duke thënë, Zot, na shpëto se po mbytemi. Ai u tha, pse keni kaq frikë, njerëz bes pak? Pastaj si u ngrit, qortoi errat dhe detin, e u bë një bunace madhe. Njerëzit mbetën të mrekulluar dhe thoshin, ç'njeri është ky që edhe errat, edhe deti i binden? Kur kaloi përtej në vendin e gadarasve, atë e takuan dy njerëz të pushtuar nga demonët që po dilin nga varrezët. Kaq shumë të tërbuar ishin sa që askush nuk guxonte të kalonte nga ajo rrugë. Ata bërtitnin e thonin: "Ç'pun ke ti me ne, Jezus, biri i Perëndis? Pas ke ardhur këtu që të na torturosh para kohe?" Jo larg këtyre ndodhe një kope e madhe derësh duke kullotur. Demonët filluan t'i luten duke thënë: "Po na përzure, prej këtej na dërgo te kopeja e derrave." Ajo tha: "Shkoni." Me të dalë ata u futën te derat dhe ja, e gjithë kopeja u turr poshtë shkrepit të thepisur mbi det
dhe u mbyt në ujë. Ata që kulosin derat u ambathën këmbëve dhe u larguan për në qytet, ku treguan gjithçka, si dhe atë që kishte ndodhur me të mbërthyrit nga demonët. Dhe ja, i gjithë qyteti kishte dalë për të takuar Jezusin, dhe kur e panë, ju lutën që të largohej nga krahina e tyre. Kapitulli 9. Pasi hipi në një lundër, kaloi matan dhe erdhi në qytetin e vet. I sollën një të paralizuar të shtrirë në një hasër dhe Jezusi, kur pa besimin e tyre, i tha të paralizuarit: "Bau o birë, mëkatet e tuat janë falur." Dhe ja, disa prej skribëve thanë me vete: "Ky po blasfemon." Jezusi, duke ditur mendimet e tyre, tha: "Përse mendoni gjërat liga në zemrat tuaja? Çfarë është më lehtë të thuash, të janë falur mëkatet, apo të thuash ngriu dhe ec? Por që ta dini se biri njeriut ka pushtet mbi tokë për të falur mëkatet." Pasaj i tha paralizuarit: "Ngriu, merr asrën dhe shko në shtëpi." Ai u ngrit dhe u largua për në shtëpi të vet. Kur turmat e pan këtë, u mbushën me frikë dhe lëvduan Perëndin që u kishte dhënë njerëzve një pushtet të tillë. Si u largua prej andej, Jezusi pa një njeri që quhej Mate, i cili ishte ulur në banakun e tagrambledhësit dhe i tha: "Më ndiq." Mateu ngrit dhe i shkoi pas. Dhe ndodhi që ndërsa Jezusi ishte shtruar pranë tryezës në shtëpinë e Mateut, erdhën shumë tagrambledhës e mëkatarë dhe u shtruan për të ngrënë bashkë me Jezusin dhe dishepujt e tij. Farizejt, kur e pan këtë, u than dishepujve të tij: "Përse po ha mjeshtri juaj bashkë me tagrambledhësit e mëkatarët?" Kur e dëgjoi këtë, ai tha: "Nuk ka nevojë për mjek të shëndoshët, por të smurët. Por shkoni e mësoni çdo të thotë kjo: dua mëshirë dhe jo flijim, sepse nuk kam ardhur të bëj thirrje për pendim të drejtëve, por mëkatarëve." Pastaj ati ju afruan dishepujt e Jonit dhe thanë: "Përse ne dhe farizejnët agjerojmë shpesh, ndërsa dishepujt e tu nuk agjerojnë?" Jezus ju tha: "Si mund të mbajnë zi dasmorët për sa kohë që dhëndri është me ta? Por do të vinë ditët, kur do të merret dhëndri dhe atëhere ata do të agjerojnë. Askush nuk vë arnë prej pëlhure të re në një robë të vjetër, sepse arna e re e gris robën dhe grisja hapet më tepër. As nuk hedhin verë të re në kacek të vjetër, për ndryshe kacekët qajen, vera derdhet dhe kacekët prishen, por verën e re e hedhin në kacek të rinj dhe kështu të dy ruhen." Ndërsa u thoshte këto gjëra, erdhi një nga paria e vendit, u përkul para tij dhe tha: "Sa po vdiqi me bi, eja e vërdorën tënde mbi të dhe ajo do të jetojë." Jezusi u ngrit dhe filloi të shkoj pas bashkë me dishepujt e vet. Dhe ja, një grua që kishte 12 vjet që vuante nga gjakrrjedhja, ju afrua nga prapa dhe i preku kindin e robës, sepse thoshte me vete: "Veç t'ia prek pak robën dhe do të shrohem." Jezusi u kthye dhe kur e pa i tha: "Guxim bija ime, besimi yt të ka shëruar." Dhe që nga i çast gruaja u shërua. Kur Jezusi erdhi në shtëpinë të parë të vendit dhe kur pa fylltarët dhe turmën që bënte zhurmë, u tha: "Largohuni, sepse vajza nuk ka vdekur, por po fle." Ata fillon të qeshin me të. Por kur zorën jashtë turmën, a i hyri brenda, e zuri vajzën për dore dhe ajo u ngrit. Lajmi për këtë u prap në mbarat vend. Pas u largua prej andej, Jezusit i shkuan pas dy të verbër duke thirur e duke thënë: "Ki mëshirë për ne, o biri Davidit." Sa po hyri në shtëpi, ju afruan të verbër dhe Jezusi u tha: "A besoni se mund ta bëj këtë?" Ata i thanë: "Po, Zot." Pastaj u preku sy duke thënë: "O bëft si pas besimit tuaj." Atyre u erdhi shikimi dhe Jezusi i paralajmëroi në mënyrë të rrep duke thënë: "Shikoni, askush mos e marr vesh." Por ata, sa po dolën, e përhapën lajmin për të në mbarat vend. Dhe ja, ndërsa ata po dilnin, i sollën Jezusit një të pagoj, të pushtuar nga demoni. Kur demoni u dëbua, i pagoj foli dhe turma mbeti e mrekulluar duke thënë: "Kur nuk është parë një gjë e tillë në Izrael." Por farizejnë thoshin: "Ai i dëbon demonët me anë të parit të demonëve." Jezusi shkonte në përgjithë qytetet e fshatra duke mësuar njerëzit ndër sinagogët e tyre, duke predikuar lajmin e mirë të mbretërisë dhe duke shëruar çdo sëmundje e çdo lëngat. Kur pa turmat, ndiu dhëmshuri për to, sepse ishin të raskapitura dhe të lëna pas dore, si dhënë të pabari. Pastaj u tha dishepujve të vetë: "Të korat janë të bolshme, por argatët janë të pakt. Prandaj, kërkojeni Zotit të korave, që ai të nxjerrë argat në të korat e veta." Kapitulli 10. Pasi thirrit të 12 dishepujt e vet, u
u dha pushtetë të bonin frymët e papastra dhe të shëronin çdo lloj sëmundjeje dhe lëngate. Emrat e të 12 apostujve janë këta. I pari, Simoni i quajtur Pjetër, Andrea, vëllai i tij, Jakobi i biri Zebedeut, Gjoni, vëllai i tij, Filipi, Bartolomeu, Thomai, Mateu ta grambledhësi, Jakobi i biri Alfeut, Tadeu, Simoni i zellshmi, Juda i Skarioti, i cili më vonë tradhtoi. Këta të 12 dërgoi Jezusi dhe i porositi duke u thënë: Mos shkoni atje ku janë ata të kombeve e mos hyni në asnjë qytet të samaritanëve, po shkoni më mirë te delet e humbura të shtëpisë së Izraelit. Dhe gjatë rrugës predikoni duke thënë: Mbretëria e qiejve po afron. Shëroni të sëmurët, ngjallni të vdekurit, pastroni të gërbulurit, nxirrni jashtë demonët, falas keni marrë, falas jepni. Mos merrni me veten në brezat tuaj as ar, as argjend, as monedha bakri, as trast prudh, as dy tunika, as sandale, as shkop, sepse puntori e meriton ushqimin e vet. Në çdo qytet ose fshat që të hyni, pyesni kush është i denjë në atë vend dhe qëndroni aty derisa të largoheni. Kur të hyni në shtëpi, përshëndetni. Dhe nëse ajo shtëpi e meriton, le të sundoj mbi të paqja juaj. Por nëse nuk e meriton, te ju ktheft paqja juaj. Nëse dikush nuk ju pranon, as nuk dëgjon fjalët tuaja, kur të dilni nga ajo shtëpi ose nga i qytet, shkunni plurin nga këmbët tuaja. Me të vërtet po ju them, në ditën e gjykimit do ta ketë më të lehtë për ta duruar vendi i Sodomës dhe i Gomorës se sa i qytet. Ja, unë po ju dërgoj si delet në mes të ujqve, pra bëhuni të matur si gjarprind dhe të dlirë si pëllumbat. Por, rruni nga njerëzit, sepse do t'ju dorëzojnë në gjykata dhe do t'ju fshikullojnë në sinagogat e tyre. Do t'ju nxjerrin para sundimtarëve dhe para mbretërve, për shkakun tim, që të dëshmoni para tyre dhe para kombeve. Por, kur t'ju dorëzojnë, mos u shqetësoni si do të flisni, ose çfarë do të thoni, sepse në atë çast do t'ju mësohet se çfarë duhet të thoni, sepse nuk jeni ju që po flisni, po është fryma e Atit tuaj që flet nëpërmjet jush. Vëllai do t'a dorëzojë vëllain që ta vrasin e Atit të birin. Fëmijë do të ngrenë kryet kundër prindërve dhe do t'i bëjnë të vriten. Do të urreheni nga të gjithë për shkak të emrit tim, por kush qëndron deri në fund, ai do të shpëtohet. Por, kur t'ju përndjekin në një qytet, ikni në një tjetër, sepse, me të vërtet po ju them, nuk do t'i keni përshkuar ende deri në fund të qytetet e Izraelit, para se të vi biri njeriut. Nxënësi nuk është mbi mësuesin, as shërbëtori mbi të Zotin e vet. Mjafton për dishepullin të jetë si mjeshtri vet, dhe për shërbëtorin si i Zoti. Nëse të Zotin e shtëpisë e kanë quajtur Belzebul, aq më keq do t'i quajnë njerëzit e shtëpisë tij. Prandaj, mos u keni frikën sepse nuk ka asgjë të mbuluar që nuk do të zbulohet dhe të fshet që nuk do të merret vesh. Çfarë t'ju them në errësirë, thuajeni në dritë, dhe çfarë të dëgjoni si përshpëritje në vesh, predikojeni maj pullazeve. Mos u keni frikën atyre që vrasin trupin, por që nuk mund të vrasin shpirtin. Por më tepër kijani frikën atij që mund t'ju shkatërrojë si shpirtin, ashtu edhe trupin në ferr. A nuk shiten dy trumcak për një aspër? Megjithatë asnjëri prej tyre nuk do të bjerë në tokë pa vullnetin e Atit tuaj. Edhe fijet e flokut i keni të gjitha të numëruara. Prandaj mos keni frikë. Ju vleni më tepër se shumë trumcak. Pra, kushdo që do të më pranoj mua para njerëzve, edhe unë do ta pranoj para Atit tim që është në qiej. Por, kushdo që më mohon mua para njerëzve, edhe unë do ta mohoj para Atit tim që është në qiej. Mos mendoni se kam ardhur të sjell paqe mbi tokë. Nuk kam ardhur të sjell paqe, por shpat. Sepse kam ardhur të fus njeriu në mëri me të Atin, bijën me të ëmën dhe nusen me të vjehrën. Dhe armiqtë e njeriut do të jenë vetë njerëzit e shtëpisë të tij. Ai që do Atin ose të ëmën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Dhe ai që do birin ose të bijën më shumë se mua, nuk është i denjë për mua. Ai që nuk merr kryqin e vet dhe nuk më ndjek mua, nuk është i denjë për mua. Ai që e gjen jetën e vet, do ta humb atë. Dhe ai që e humb jetën e vet për hirin tim, do ta gjej atë. Ai që ju pranon ju, më pranon mua. Dhe ai që më pranon mua, pranon atë që më ka dërguar mua.
Ai që pranon një profet me që është profet, do të marrë shpërblim profeti. Ai që pranon një njeri të drejt sepse është njeri i drejt, do të marrë shpërblimin e të drejtit. Dhe kushdo që do të japë për të pirë njerit për këtyre të vegjilve, vetëm një kup ujë të ftohtë sepse është dishepullim, me të vërtet po ju them, ai nuk do të humbasë shpërblimin e vet. Kapitulli 11. Dhe ndodhi që kur Jezus i mbaroi së udhëzuarit të 12 dishepujt e vet, u largua prej andej, që të japë mësim dhe të predikonte në qytetet e tyre. Kur Gjoni dëgjoi në burg për punët e Krishtit, dërgoi fjalë me anë të dishepujve të vet dhe i tha: "A je ti ai që duhet të vinte apo duhet të presim një tjetër?" Jezus i përgjigj dhe u tha: "Shkoni dhe i thoni Gjonit këto që dëgjoni dhe shikoni. Të verbërve po u kthehet shikimi dhe të çalet po ecin. Të gërbulurit po pastrohen dhe të shurdhrit po dëgjojnë. Të vdekurit po ngjallen dhe të varfërve po predikohet ungjilli. Lum ai që nuk shkandullohet për shkakun tim." Kur ata u larguan, Jezusi filloi të flisë turmës për Gjonin. Çfarë dolet për të parë në shkretë të tirë? Një kallam që tundet nga era? Pra, çfarë dolet për të parë? Një njeri të veshur me petka të buta? Sigurisht që jo. Ata që mbajnë rroba të buta arrin në pallatet e mbretërve. Pra, çfarë dolet për të parë? Një profet? Po. Po ju them, madje shumë më tepër se një profet, sepse ky është ai për të cilin është shkruar. Ja, unë po dërgoj lajmëtarin tim para teje, i cili do të përgatis udhën tënde para teje. Me të vërtet po ju them, midis atyre që kanë lindur prej gruaje, nuk ka dal ndonjë më i madh se Gjon Pagëzori, por më i vogli në mbretërinë e qijeve është më i madh se ai. Që nga ditët e Gjon Pagëzori deri tani mbretëria e qijeve është trajtuar me dhunë dhe përdhunusit e zaptojnë. Sepse të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri në ditët e Gjonit. Dhe nëse doni ta pranoni, ai është Elia, i cili duhet vinte. Ai që ka vesh, le të dëgjoj. Por me këta krasoj këtë brez. Unë janë fëmijëve të ulur në sheshet e tregut që u thrasin të tjerve dhe u thonë: "I ram fyllit për ju dhe ju nuk hodhët valle. Qam me vaje dhe ju nuk derdhët lot." Erdhi Gjoni, që as nuk ka e as nuk pi dhe thonë: "Ka demon." Erdi biri njeriut, që ha e pi dhe thonë: "Ja një njeri grykës dhe i dhën pasverës, mik me ta grambledhësit dhe me mkatarët, por urtësia për ligjet nga veprat e veta." Pastaj filloi të qortoj qytetet ku janë kryer pjesa më e madhe e mrekullive të ti, sepse ato nuk u penduan. "Mirë ti, o Korazin, mirë ti, o Betsaida, sepse si kur mrekullit që u kryen dhe ju të ishin kryer në Tir e në Sidon, ata do të ishin penduar prej kosh të veshur me grathore e me hinë kokë. Me gjitha të po ju them se në ditë në gjukimit, Tiri e Sidoni do të kenë më të lehtë se ju për të duruar. Dhe ti, Kapernaum, më zval do të lartësohesh deri në qiell? Poshtë në fer do të gremisesh, sepse si kur mrekullit që janë kryer në ty, të ishin kryer në Sodom, ajo do të ishte në këmbë edhe sot. Por po ju them, në ditën e gjykimit, vendi Sodomës do ta ketë më të lehtë se ty për të duruar." Në atë kohë Jezusi u përgjigj e tha: "Të lëvdoj ty, o At, Zoti i qiellit dhe i dhëut, sepse u ambajtë të fshehura këto gjëra të mençurve të hurtve dhe u zbulove fëmijëve të vegjël. Po, o At, sepse kështu të ka pëlqyer ty. Gjithçka më është dhënë nga Ati im. Askush nuk e njeh Birin veç Atit, dhe askush nuk e njeh Atin përveç Birit dhe Atij që dëshiron t'ja zbuloj biri. E janë tek unë, të gjithë ju që jeni të sfilitur e të rënduar, dhe unë do t'ju bëj të preheni. Merni mbi vete zgjedhën time dhe mësoni prej meje, sepse jam zemër butë e i përvuajtur në zemër, dhe do t'gjeni prehje për shpirtrat tuaj, sepse zgjedha ime është e butë, dhe bara ime është e lehtë." Kapitulli 12. Në atë kohë, Jezusi shkonte një të shtunë për mes të mbjellave. Dishepujt e ti i kishte marruria dhe filluan të këpusin kallinj të hanin. Kur farizejnët e pan këtë, i than: "Ja, dishepujt e tu po bëjnë atë që nuk e lejon ligji të shtunën." Por ai u tha: "A nuk e pas keni lexuar ç'bëri Davidi kur e mori uria atë dhe ata që e shoqëronin? Ai hyri në shtëpinë e Perëndis dhe hëngri bukët e përkushtimit,
të cilat nuk i lejoj të jante asati, asatyre që ishin me të, me përjashtim vetëm të prishtërinjve. A nuk e një lezuën në ligj që të shtunave në tempull prishtërinjë të përdhosin këtë ditë dhe me gjithat janë pa faj? Por po ju them që këtu ka një më të madhë se tempulli. Po ta dini çdo të thotë, dua mëshirë dhe jo flijim, nuk do të kishit dënuar të pafajshmit, sepse biri njeriut është zoti së shtunës. Pas ju largua prej andej, a shkoj në sinagogën e tyre. Dhe ja, aty ishte njeri që e kishte dorën të tharë. Ata e pyetën dhe i thanë, a është e lishme të shërosh të shtunave? Këte bën që ta padisnin. A ju tha, cili do tjeta e njeri prej jush që ka një dele, dhe po t'i bjerë në grobë të shtunën, nuk do t'a kapet angrej? Por sa shumë më i qmueshëm se deli është njeri? Prandaj, të bësh mirë të shtunave, është e lejushme. Pas ta i tha ati njeri ju, shtri e dorë. A i e shtriu dhe dore ju ngjallë, e u beshë ndorë si tjetra. Farizejnë dolin jashtë dhe thurë një plan kundër ti si ta zhduknin. Por kur Jezus e mori vesh, u largua prej andej. Turmat më dha e shkuan pas dhe e i shëroj të gjithë. I porosisa në mënyrë të rep që të më stregoni se kush ishte, që të përmbushej ajo që ishte thëmë në përmjet profetit Isaia. Ja, shërbëtori im që e kam zjedhur, i dashur im të ki cili gjenë kënajsi shpirti im, do të avë frymën time mbi të, dhe ai do të shpall kombeve drejtsin. Ai nuk do të grindet, as nuk do të bërtas, as kush nuk do t'ja dëgjoj zërin në rrug, kalam të thyr nuk do të coptoj dhe fitil që nëzjerë tym nuk do të shuaj, deri sa ti siguroj fitoren drejtsis. Në emrin e ti do t'i varin shpresat kombet. Pastaj i soli njeri të pushtuar nga demonët të verbër e të pagoj. Ai e shëroj, kështu që i pagoj, mund të fliste dhe të shihte. E gjithë turma u mrekullua dhe tha, a nuk është ky biri Davidit? Kur farizejnët e dëgjuan thanë, ky dëbon demonët vetëm me anë të Belzebulit, të parit të demonëve. Por Jezusi, duke ditur mendimet e tyre, u tha, çdo mbretëri e përçar do të shembet dhe çdo qytet ose shtëpi e përçar nuk do të qëndroj dot. Por edhe sikur Satani të dëboj Satanin, ai është i përçar me veten e tij. Si mund të qëndroj pra mbretërie e ti? Nëse unë i dëboj demonët me anë të Belzebulit, po bituaj, me anë të kujt i dëbojnë demonët? Prandaj, ata do t'jenë gjykatë si tuaj. Nëse unë i dëboj demonët me anë të frymës së Perëndis, atëherë te ju ka ardhur mbretërie e Perëndis. Ose si mund t'ju dikush në shtëpinë të fortit e t'i grabis plaçkat pa e lidhur më parë të fortin? Vetëm atëherë mund t'i plaçkis shtëpinë. Kush nuk është me mua, është kundër meje. Kush nuk mbledh me mua, shka përdan. Prandaj po ju them, çdo mëkat e blasfemi do të falet njerëzve, por blasfemia kundër frymës nuk do të falet. Kushdo që flet një fjalë kundër birit të njeriut, do t'i falet. Por kushdo që flet kundër frymës së shenjtë, nuk do t'i falet, as në këtë jetë, as në atë që do të vijë. Ose bëjni pemën të mirë dhe fryti i saj do të jetë i mirë, ose bëjni pemën të kalbur dhe fryti saj do të jetë i kalbur, sepse pema njëhet nga fryti i saj. O pjella me përkash, si mund të flisni gjëra të mira ju, që jeni të ligj, sepse çka e mbush zemrën, atë e flet goja. Njeriu i mirë nxjerr gjëra të mira nga thesari i vet i mirë, dhe njeriu i lig nxjerr gjëra të këqija nga thesari i vet i keq. Por po ju them që për çdo fjalë boshe që do të thonë njerëzit, do të japin llogari në ditën e gjykimit. Sepse nga fjalët e tua do të përligjesh, dhe nga fjalët e tua do të dënohesh. Pastaj, disa prej skribëve dhe farizejnëve ju përgjegjën e thanë, mjeshtër, duam të shohim një shenjë prej teje. A ju përgjegjë dhe u tha, ky brezi lig dhe kuror shkeles dashka një shenjë, por asnjë shenjë nuk ka për t'ju dhënë veç shenjës së profetit Jona. Sepse ashtu si qëndroi Jona 3 ditë e 3 netë në bark të përbinçit të detit, po ashtu dhe biri njeriut do të rritë 3 ditë e 3 netë në zemër të dheut. Njerëzit e Ninivës do të ngrihen në kohën e gjykimit në këtë brez dhe do ta dënojnë, sepse ata u penduan pas predikimit Jonës dhe vërtet, këtu ka një më të madh se Jona. Mbretëresha Jugu do të ngrihet në kohën e gjykimit me këtë brez
dhe do ta dënoj, sepse ajo kishte ardhur nga skajet e dheut për të dëgjuar mençurinë e Solomonit, dhe ja, këtu ka një më të madh se Solomoni. Kur fryma e pa pastër del nga njeriu, ajo endet në përvendet të thata duke kërkuar preje, por nuk e gjen. Pastaj thot: do të kthehem në banesën time nga kam dal dhe kur vjen e gjen atë të zbrazur, të pastruar e të rregulluar. Atëre shkon dhe merr me vete 7 frymë të tjera më të liga se vetja dhe hyn e zën vend aty. Gjendja e atij njeriu tani bëhet më e keqe se më parë. Po kështu do të ndodh edhe me këtë brez të lig. Ndërsa vazhdon dhe t'i flisë turmës, ja, e jemë dhe vlesët e ti, po qëndroni jashtë dhe kërkoni të flisin me të. Dikush i tha: ja, nëna dhe vlezrit e tu janë jashtë e duan të flasin me ty. Por ajo përgjigj dhe i tha atij që i foli: kush është nëna ime dhe kush janë vlezrit e mi? Pasaj duke shtrirë dorën drejt dishepujve të vet tha: ja, nëna ime dhe vlezrit e mi. Sepse kushdo që bën vullnetin e atit tim që është në qiej, a ishtë për mua vëlla, motër e nën. Kapitulli 13. Atë dit, Jezusi doli nga shtëpia dhe ul buzdetit. Rreth ti u mblodhën turma aq të mëdha, sa që u desh të ipte në një lundër dhe ul, e gjithë turma qëndronte në breg. Pastaj, ai u foli atyre për shumë gjëra me shëmbëlltyra duke thënë: ja, bujku doli për të mbjellë. Dhe ndërsa mbilte, disa fara ran gjatë rrugës dhe zogjt erdhën e i përlan të gjitha. Por një pjesë tjetër ran ndërgurishte, ku nuk ishte shumë dhe, ato mbin më njerë sepse dheu nuk ishte shumë i thellë. Me të dalë dielli, ato u përselluan dhe me që nuk ishin rënë u fishkën. Disa të tjera ran në për driza dhe drizat u rritën dhe u zun frymën. Pjesa tjetër ran në tokë të mirë dhe dha fryt. Njëra 100, një tjetër 60, një tjetër 30 fish. Kush ka vesh, le të dëgjoj. U afron dishepujt dhe i than: përse u flet atyre me shëmbëlltyra? Ai u përgjigj dhe u tha: sepse juve ju është dhënë mundësia të njihni të fshehtat e mbretërisë së qiejve, por atyre nuk u është dhënë. Sepse atij që ka, do t'i jepet, dhe ai do të ketë me tepri, por kushdo që nuk ka, atij do t'i merr dhe ajo që ka. Prandaj u flas me shëmbëlltyra, sepse megjithse shikojnë, nuk shohin. Megjithse dëgjojnë, në të vërtet as nuk dëgjojnë, as nuk kuptojnë. Tek ata është përmbushur profecia e Isaias që thotë: për të dëgjuar do ta dëgjoni, por nuk do të merrni gjë vesh. Me sy të hapur do të vështroni, por nuk do të shihni. Sepse zemra e këtij populli është ngurtësuar dhe veshët u janë rënduar, syt i kanë mbyllur. Përndryshe mund të shihnin me sy, të dëgjonin me vesh, të kuptonin me zemër e të ktheheshin, dhe unë do t'i shroja. Lum syt tuaj që shojnë dhe veshët tuaj që dëgjojnë. Sepse me të vërtet ju them, shumë profet dhe njerëz të drejtë kanë pasur dëshirë të shojnë ato që shihni ju, por nuk i kanë parë dot, të dëgjojnë ato që dëgjoni ju, por nuk i kanë dëgjuar dot. Prandaj, dëgjoni shëmbëlltyrën e mbjellësit. Kur dikush dëgjon fjalën e mbretërisë dhe nuk e merr vesh, vjen i ligu dhe i rëmben atë çka ishte mbjell në zemrën e tij. Kjo është fara që ishte mbjell gjatë rrugës. Kurse fara e mbjell në gur ishte, është ai që dëgjon fjalën dhe e pret, me një herë me gëzim. Por me që nuk ka rënë në vetvete, nuk jeton gjatë dhe, kur vjen mundimi e përndjekja për shkak të fjalës, ai me një herë rrëzohet. Fara e mbjell në driza është ai që dëgjon fjalën, por shqetësimet e kësaj bote dhe mashtrimi i pasurisë mbysin fjalën dhe ajo nuk jep fryt. Por fara e mbjell në tokë të mirë është pikrisht ai që dëgjon fjalën dhe e kupton. Ky madje jep edhe fryte dhe prodhon njëri 100, tjetri 60, i treti 30 fish. Ai u tregoi një shëmbëlltyr tjetër dhe tha: mbretëria e qiejve i ngjason një njeriu që mbolli farë të mirë në arën e vet. Po kur njerëzit po flinin, erdhi armiku i tij dhe mbolli egjër përmes grurit dhe u largua. Kur mbiu bari dhe nxori kallinj, atëherë mbiu dhe egjra. Shërbëtorët e zotit të shtëpisë erdhën dhe i thanë: zotri, a nuk mbolle farë të mirë në arën tënde? Atëherë nga doli egjra. Ai u tha: këtë e ka bërë ndonjë njeri armik. Shërbëtorët i thanë: a do që të shkojmë ta të harrim? Ai tha: jo, sepse ka rrezik duke të harur egjrën, mund të shkuni bashkë me të edhe grurin. Lërini të rriten së bashku derisa të vinë të korat
dhe atëherë do t'u them korësve. Mblidhni më parë egjrën dhe lidheni në duaj për ta djegur, kurse grurin shtjereni në grunarin tim. Ai u tregoi një tjetër shëmbulltyr dhe tha: Mbretëria e qiejve i ngjason kokrës së sinapit, të cilën e mori dikush dhe e mbolli në arën e vet. Ajo vërtet është më e vogla nga të gjitha farët, po kur rritet, u kalon të gjitha barërave dhe bëhet pemë, aq sa vinë zogjtë e qiellit dhe bëjnë fole në degët e saj. Ai u tha një shëmbulltyr tjetër: Mbretëria e qiejve i ngjason majas që mori një grua dhe e shtiu në 300 ik miell derisa u mbrojti tërë. Të gjitha këto Jezusi ja tha turmës me shëmbulltyra, asgjë nuk u thoshte pa shëmbulltyr. Kështu u përmbush ajo që ishte thënë përmjet profetit: Do të hap gojën time me shëmbulltyra dhe do të flas gjëra që kanë qenë të fshehta që prej themelimit të botës. Pastaj, si e la turmën, hyri në shtëpi dhe dishepujt e tij u afruan e i than: Na shpjegosh shëmbulltyrën e egjrës në arë. Ajo përgjigj dhe tha: Ai që mbjell farën e mirë është biri njeriut. Ara është bota, dhe fara e mirë janë bijtë e mbretërisë, ndërsa egjra janë bijtë të ligut. Armiku që i mbolli ato është djalli. Të korrat janë fundi jetës dhe korsit janë engjëjt. Pra, ashtu si mblidhet egjra e digjet në zjarr, po ashtu do të ndodhë në fund të jetës. Biri njeriu do dërgoj engjit e vet, dhe ata do të shkulin nga mbretëria e tij gjithçka që çon në mëkat, si dhe ata që bëjnë padhësi. Do t'i flakin në furrën e zjarrit. Aty do të ketë kuj dhe kërcëllim dhëmbësh. Pasaj të drejtët do të shndrim si diellin në mbretërinë e atit të tyre. Ai që ka vesh, le të dëgjoj. Mbretëria e qiejve i ngjason thesarit të fsheu në arë, që gjeti dikush, e fsheu dhe nga gëzimi shkoi, e shiti gjithçka që kishte dhe e bleu atë arë. Gjithashtu, mbretëria e qiejve i ngjason një tregtari që kërkon margaritar të bukur. Kur gjeti një margaritar shumë të çmueshëm, iku dhe shiti gjithë që kishte dhe e bleu. Gjithashtu, mbretëria e qiejve i ngjason rrjetës që e hodhën në det, që mblodhi gjithë farë lloj peshqish. Kur mbush plot, e troqi në breg, u ulën dhe i mblodhën në kosh peshqit e mirë dhe të hiqin si flakën. Ashtu do të ndodhë në fund të jetës. Do të dalin ëngjit dhe do të veçojnë të liqt nga gjiri të drejtëve, dhe do t'i flakin në furrën e zjarrit, atje do të ketë kuj dhe kërcëllim dhëmbësh. Ai kuptua të gjitha këto gjëra? Ata i than: Po. Ai u tha: Prandaj, çdo skrip që është bërë dishepullin mbretërisë së qiejve, i ngjan të Zotit të shtëpisë që nxjerr nga thesari i vet gjëra të reja e të vjetra. Dhe ndodhi që kur Jezusi i mbaroi këto shëmbulltyra, u largua prej andej. Me të shkuar në qytetin e vet ambëtar, filloi t'i mësonte njerëzit në sinagogën e tyre, aq sa ata mrekulloheshin dhe thoshin: Nga e merr ky këtë mençuri dhe fuqin për të bërë mrekullira? A nuk është ky biri i Zdrukthartit? A nuk ja quajnë tëmën Mari dhe vëllezrit e tij Jakob, Jozef, Simon e Jud? A nuk janë të gjithë motrat e tij me ne? Pra, nga i vijnë këtij njeriu gjithë këto gjëra? Dhe u zemruan me të. Por Jezusi u tha: Nuk ka profet pa nderë, vetëse në atë dheun e vet dhe në shtëpinë e vet. Atje nuk bëri shumë mrekullira për shkak të mosbesimit të tyre. Kapitulli 14. Në atë kohë tetrarkut Herod i vajti në vesh fama e Jezusit dhe u tha shërbëtorëve të vet: Ky është Gjon Pagëzori. Ai u ngjall nga të vdekurit, prandaj veprojnë tek ai fuqi për të bërë mrekulli. Herodi, pasi e kishte kapur Gjonin, e lidhi dhe e futi në burg për shkak të Herodiadës, gruas së Filipit, vllajt të vet, sepse Gjoni i thoshte: Nuk të lejohet ta mbash atë. Donte ta vriste Gjonin, por kishte frikë turmën sepse e mbanin për profet. Kur u festua ditëlindja e Herodit, e bija e Herodiadës vallëzoi para tyre dhe Herodit i pëlqeu kaq shumë, saqë i premtoi duke u betuar se do t'i jepte çfarëdo që t'i kërkonte. Ajo, e nxitur nga ëma, tha: Më jep këtu në pjatë kokën e Gjon Pagëzorit. Mbreti u pikllua shumë, po për hir të betimit dhe të atyre që ishin shtruar me të në tryezë, urdhroi që t'ia jepnin. Dërgoi dhe i pren kokën Gjonit në burg. E sollën kokën e tij në pjatë dhe ia dhan vajzës, e cila ia çoi së ëmës. Kur erdhën dishepujt e Gjonit, morën kufomin e tij, e varrosën dhe shkuan e i treguan Jezusit. Jezusi, me ta dëgjuar,
iku prej andej me lundur në një vend të shkret në vetmi, dhe kur e morën vesh turmat, e ndoqën më kam nga qytetet. Me të zbritur në tokë, a i pa një turm të madhe, dhe duke ndjerë keqardhje për ta, i shëroi të sëmurët e tyre. Me të ardhur mbrëmja, ju afruan dishepujt dhe i thanë, ky është një vend i shkret dhe ora tashmë ka kaluar, nisi turmat që të shkonin për fshatra e të blen diçka për të ngrënë. Jezusi u tha, nuk është nevoja të largohen, jepuni ju diçka të anë. Ata i thanë, këtu kemi vetëm 5 bukë dhe 2 peshq. A i tha, mi silni këtu. Si e urdhëroi turmën të ulje në bar, mori 5 bukët dhe 2 peshqit, dhe duke shikuar lart nga qilli, i bekoi, i coptoi bukët dhe u dha dishepujve dhe dishepujt i andan turmës. Hëngrën të gjithë u nginjën dhe me copat që tepruan, mbushën 12 shporta plot. Ata që hëngrën ishin rreth 5000 burra, veç grave dhe fëmijëve. Pastaj ai i urdhëroi menjëherë dishepujt e vet të hipnin në lundër dhe të dilnin përpara në brekun tjetër derisa të përsillte turmën. Me të nisur turmën, u ngjit në mal në vetmi për të lutur. Kur erdhi mbrëmja, ai ishte atje i vetëm. Por lundra tashmë ishte në mes të detit larg bregut, duke u përplasur nga dalgët sepse era frynte në drejtim të kundërt. Në orët e para të mëngjesit, ai shkoi tek ata duke ecur mbi det. Kur dishepujt e pan duke ecur mbi det, i zuri frika dhe than: "Është fantazm," dhe bërtitën të trembur. Por Jezusi u foli menjëherë dhe tha: "Qetësoni, jamon, mos keni frikë." Pietri u përgjigjë dhe i tha: "Zot, nëse je ti, më thuaj që të vite këti mbi ujë." A i tha: "Eja." Pietri zbriti nga lundra dhe filloi të ecte mbi ujë duke shkuar te Jezusi. Po kur pa erën e tërbuar, e pushtoi frika dhe me të parë që pofundose i thiri duke thënë: "Zot, shpëtom." Jezusi zgjati dorën menjëherë, e kapi dhe i tha: "O njeri bes pak, përse dyshove?" Kur hipën në lundër, era pushoi. Ata që ishin në lundër e adhuruan duke thënë: "Vërtet je biri Perëndis." Pasi kaluan matan, zbritën në tokë në Gjenezaret. Njerëzit e atij vendi, kur e njohën Jezusin, dërguan fjalë anë mban vendit dhe i sollën të gjithë ata që kishin sëmundje. I luteshin që vetëm sa ti preknin kindin e robës dhe të gjithë ata që e preknin, shërohesh. Kapitulli 15. Pasta Jezusit ju afruan disa farizej dhe skrip nga Jeruzalemi dhe i than: "Përse po e shkelin dishepujt e tu traditën e më të vjetërve, sepse ata nuk i lajnë duart kur han buk?" Ajo përgjigjë dhe u tha: "Po ju vet, përse e shkelni urdhërimin e Perëndis për hir të traditës suaj? Sepse Perëndia ka thënë: dero atin dhe nënën tënde, dhe ai që mallkon atin ose nënën duhet të vritet. Kurse ju thoni që po ti thot dikush atit ose nënës, çdo gjë që mund të përfitonit prej meje është dhuratë për Perëndin, nuk është i detyruar ta nderoj atin e vet me të." Me këtë e keni zhvlefsuar fjalën e Perëndis për hir të traditës suaj. Hipokrit. Mirë pati profetizuar Isaia për ju, kur thoshte: "Me gojë më nderon ky popull, por me zemër janë shumë larg meje. Më kot më adhurojnë duke dhënë mësime që janë urdhëresa njerëzish." Pastaj thirrë rreth vetes turmën dhe i tha: "Dëgjoni dhe merrni vesh. Çka hyn nga goja, nuk e përlyen njeriu, por çka del prej goje, ajo e përlyen njeriu." Pastaj dishepujt ju afruan dhe i than: "A e di që farizejt të kanë marrë mëri kur dëgjuan atë që the?" Ai u përgjigj dhe tha: "Çdo bim që nuk e ka mbjell ati im qjellor, do të shkulet nga rrënjët." Lerin e ata, janë të verbër që u prinë të verbërve. Kur i verbëri i prinë të verbërit, të dy do të bje në gropë. Pietri mori fjallën dhe i tha: "Në shpjego këtë të shëmbëllëtyr." A i tha: "A mos ju ka lënë mendja dhe ju? A nuk e kuptoni që çdo gjë që hynë në gojë shko në barkë dhe përfundon në gropën e zezë? Po çka del prej goje, vjen nga zemra dhe kjo e përlyen njeriun. Sepse nga zemra vinë mendimet e liga, vrasjet, tradhtia bashkëshortore, fëllëqësit morale, vjedhje, dëshmitë e rreme dhe blasfemit. Këto janë ato që e përlyen njeriu, por ta është pa lar duart, nuk e përlyen njeriu." Pastaj Jezusi doli prej andej dhe shkoi në krainat e Tirit dhe të Sidonit. Dhe ja, një grua kananite që kishte ardhur nga ato anë, filloi të thërriste duke thënë: "Ki i mëshirë për mua, Zot, biri Davidit, i me bi po mundohet keq nga demoni." Ai nuk i ktheu përgjigje. Dishepujt ju afruan dhe i than duke e lutur: "Na e largo, sepse po na vjen pas duke thirrur." Ai u përgjigj dhe tha:
jam dërguar vetëm për delet e humbura të shtëpisë së Izraelit. Por ajo erdi dhe duke rënë në gjunjë para ti, tha, Zot, tihmohëm. Ajo përgjigjë dhe tha, nuk është mirë të marrësh bukën e fëmijëve dhe tuaj edhe shqenve. Ajo tha, po, Zot, por edhe qenë tha nga thërimet që bie nga tryeza e të Zotit të tyre. Atëherë Jezusi u përgjigjë dhe i tha, grua, i madh është besimit, u bëft ashtu si që do ti, dhe që nga i qast, vajza e saj u shërua. Pasi u largua prej ande, Jezusi shkoi buzdetit të Galiles, pasaj u ngjit në mal dhe u ul atje. Turma të mëdha ju afruan duke sjell me vete të çal, të verbër, uloke, shumë të smur të tjerë që i vendosën para këmbëve të tij e ai i shëroi. Aq sa turmat u mrekulluan kur pan të pagojë që flisnin, ulokët të shëruar, të çalët që ecnin, të verbërit që shihnin dhe përlëvdonin Perëndinë e Izraelit. Jezusi thiri dishepujt e vet e tha: po më vjen keq për turmën, sepse ka 3 ditë që po rrin me mua dhe nuk kanë ç'të hanë. Nuk dua t'i largoj të urritur se mos u bie fikët rrugës. Dishepujt e tij i thanë: e ku të gjejmë aq shumë bukë në këtë vend të shkret, sa të ngopim me bukë një turm kaq të madhe? Jezusi u tha: sa bukë keni? Ata i thanë: 7 bukë dhe disa peshq të vegjël. Ai i tha turmës të ulej për tokë. Mori 7 bukët dhe peshqit dhe si tha lutin e falënderimit, i theu dhe filloi t'u jap dishepujve të vet, dhe këta ia shpërndan turmës. Të gjithë hangrën dhe u nginjën. Pastaj dishepujt mblodhën shteproi nga copat në 7 shporta të mbushura plot. Ata që hangrën ishin 4000 burra veç grave dhe fëmijëve. Pasi e kishte përsjell turmën, Jezusi hipi në lundër dhe shkoi në krainën e Magdalas. Kapitulli 16. Farizejt dhe Saduceinjt ju afruan dhe për ta vënë në provë, i kërkuan të tregonte një shenjë nga qielli. Por ajo përgjigjë dhe u tha: kur ngryset, ju thoni, do të kemi motë të mirë, sepse qielli kuqilon. Dhe në mëngjes thoni, do të kemi motë me stuisot, sepse qielli kuqilon dhe është i vrejtur. Sa mirë dini të daloni pamjen e qiellit, ndërsa shenjat e kohëve nuk arrini t'i daloni. Ky brezilig dhe kuror shkelës dashka një shenjë, por asnjë shenjë nuk ka për t'ju dhënë veç shenjës Jonës. Dhe si lata pas, u largua. Kur dishepujt kaluan në bregun tjetër, harruan të menin me vete bukët. Jezusi u tha: kini kujdes e runi nga majaja e farizejnve dhe saducejnve. Filluan të shqyrtonin këtë midis tyre duke thënë: e thot nga që nuk morën bukë me vete. Jezusi që e mori vesh tha: o njerëz bes pak, përse flisni midis jush që nuk paskeni bukë? Ende nuk e keni marrë vesh? A nuk ju kujtojnë 5 bukët për 5000 vetat dhe sa shumë shporta mbushet? As 7 bukët e 4000 vetave dhe sa shumë shporta mbushet? Si nuk e meni vesh se nuk ju fola për bukët, por runi nga majaja e farizejnve dhe saducejnve? Pastaj, ata e kuptuan që ai nuk u kishte thënë të ruheshin nga majaja e bukës, por nga mësimi i farizejnve dhe i saducejnve. Kur Jezusi erdhi në krainën e Cezares së Filipit, i pyeti dishepujt e vet: ku shton njerëzit se është biri njeriut? Ata thanë: disa thonë Gjon Pagzori, të tjerë Elia, disa të tjerë Jeremia, ose njëri nga profetët. Ai u tha: po ju, ku shtoni se jam unë? Simon Pietri u përgjigjë dhe tha: ti e Krishti, biri Perëndisë gjallë. Jezusi u përgjigjë dhe i tha: lumti o Simon, biri Jonës, sepse këtë nuk ta zbuloj mishi dhe gjaku, por ati im që është në qiej. Dhe unë po të them që ti je Pietri, mbi këtë shkëmb do të ndërtoj kishën time, dhe portat e ferit nuk do të amposhtin dot. Ty do të t'jap çelësat e mbretërisë qiejve, dhe çdo gjë që të lidhësh në tokë, do t'jetë lidhur në qiej, dhe çdo gjë që të zgjidhësh në tokë, do t'jetë zgjidhur në qiej. Pastaj i porositi dishepujt që të mos i thoshin askujt që ai ishte Krishti. Që nga jo kohë, Jezusi filloi të shpjegonte dishepujve të vet që i duhej të shkonte në Jeruzalem, ku do të kalonte shumë vuajtje nga pleqt, kryepriftrinjt dhe skribët, do të vritej dhe të tretën ditë do të ngjallej. Pastaj Pietri e mori mënjan dhe filloi ta qortonte duke i thënë: Perëndia mos e thënë të Zot, kjo nuk do të ndodh kurrë ty. Por ai u kthye dhe i tha Pietrit: mo hiq sysh, Satan. Ti e shkandull për mua, sepse nuk e ke mendje të punët e Perëndis, por të katot njerëzve. Pastaj Jezusi u tha dishepujve të vetë:
nëse ndokush dëshiron të vi pas meje, duhet të mohoj vetë vetën, të marë kryqin e vetë e të më ndjek mua. Sepse kushdo që kërkon të shpëtoj jetën e vetë, do të umbas, dhe kushdo që umbet jetën e vetë për shkakun tim, do të jej atë. Sepse çdo bi ka njeriu nëse fiton gjithë botën dhe umbet shpirtin e vetë. Ose që mund të japë njeriu si shkëmbim për shpirtin e vetë. Sepse biri njeriut do të vinë në lavdin e atit të vetë me ëngjit e vetë dhe atëherë do të shpërblej se cilin si pas veprave të ti. Me të vërtet po ju them, ka disa nga ata këtu që nuk kam për ta shijuar vdekjen derisa të shojnë birin e njeriut duke ardhur në mbretërinë e tij. Kapitulli 17. Pas 6 ditësh Jezusi mori me vete Pietrin, Jakobin, Gjonin, të vëllanë e tij dhe i troi që më janë në një mal të lartë. Atje ai u shpërfytyrua para tyre. Fytyra i ndriti si dielli dhe rrobat ju bën të bardha si drita. Dhe ja, para tyre u shfaq Mojsiu dhe Elia duke biseduar me Jezusin. Pietri u përgjigj dhe i tha Jezusit: Zot, mirë është që ne të rrim këtu. Po të duash, do të ngre këtu 3 tenda, një për ty, një për Mojsiu dhe një për Elian. Ndërsa i fliste, ata i mbuloi një resh ndriçme dhe ja një zë erdhi nga reja që tha: Ky është biri im i dashur, tek i cili gjej kënaqësi. Dëgjojeni. Dishepujt, me ta dëgjuar këtë, ran me fytyrë për dhe dhe u tmerruan. Jezusi u afrua, i preku dhe tha: Ngrihuni, mos keni frikë. Kur ngritën syt, ata nuk panë njëri tjetër veç Jezusit. Ndërsa po zbrisnin nga mali, Jezusi u udhëzoi duke thënë: Mos i thoni askujt për vegimin derisa biri njeriu të ngjallet nga të vdekurit. Dishepujt e pyetën duke i thënë: Atëherë pse thon skribët se më parë duhet të vijë Elia? Jezusi u përgjigj dhe u tha: Po vërtet Elia vjen dhe do të vër çdo gjë në vend, por po ju them që Elia tashmë ka ardhur dhe ata nuk e njohin dhe i punuan gjithsa deshën. Po ashtu ka për të vuajtur prej tyre edhe biri i njeriut. Pastaj dishepujt e kuptuan që e kishte fjalën për Gjon Pagëzorin. Kur erdhën te turma, ati ju afrua një njeri i cili ra në gjunjë për para ti dhe i tha: Zot, ki mëshirë për tim birë sepse i bie sëmundje e tokës dhe pëvuan shumë. Shpesher bie në zjarë dhe shumë merë në ujë. U asolla dishepujve të tu dhe ata nuk mundën të shërojnë dot. Jezus ju përgjigj dhe tha: O brezi pa fe dhe imbrapsht, dhe sa kohë do t'je me ju, deri kur do t'ju duroj? Silmani këtu. Jezus i e qortoi dhe demoni doli prej djalit, që nga i qast a ju shërua. Pasaj dishepujt ju afron Jezusit vetëm për vetëm dhe than: Përse nuk mundëm ta dëbonim ne? A ju tha: Sepse ju keni kaq pak besim. Me të vërtet po ju them, po të keni besim sa fare e sinapit, do t'i thoshit këti mali: Lëviz për këteje shko atje, dhe i do të lëvizte. Asgjë nuk do t'jete pa mundo për ju. Por kjo loj nuk del me gjë tjetër, veç me lutje e agjërim. Kur erdhen së bashku në Galile, Jezus ju tha: Birin e njeriut do t'a dorëzojnë në duart njerëzve, do t'a vrasin dhe të tretën ditë do të ngjallet. Ata u mbushën me idhërim të madh. Kur arritën në Kapernaum, ata që merrnin si tatim 2 drahme, ju afruan Pietrit dhe i thanë: Po mjeshtri juaj, nuk i paguan 2 drahmet? A i tha: Po. Kur erdhën në shtëpi, Jezusi i foli pari dhe tha: Çfarë mendon ti, Simon? Kujt ja marrin mbretrit e dheut tatimin ose taksat? Fëmijëve të tyre apo të huajve? Kur ai tha: Të huajve, Jezusi i tha: Atëherë pra, bit nuk hyn këtu. Por që të mos i fyjim, shko në det, hidh grepin dhe merr peshkun e parë që do të zesh. Kur t'i hapësh gojën do të gjesh aty një monedh 4 drahmëshe. Merre dhe jepua për mua e për vetë. Kapitulli 18. Në atë kohë dishepujt ju afron Jezusit dhe i than: Kush është më i madhi në mbretërinë e qiejve? Ai si thiri një fëmijë e vuri në mes tyre dhe tha: Me të vërtet po ju them, po të mos ktheheni e të bëheni si fëmijët e vegjël, kur nuk do të hyni në mbretërinë e qiejve. Prandaj, kushdo që e prul veten si ky fëmijë i vogël, ai është më i madhi në mbretërinë e qiejve. Dhe kushdo që pranon një fëmijë si ky në emrin tim, më ka pranuar mua. Por për këdo që e bën të mëkatoj njërin prej këtyre të vegjëlve që besojnë në mua, do të ishte më mirë për të varte një gurmulliri rreth qafës se të fundosej në thellësinë e detit. Mirë bota për shkanduit, sepse ato gjëra që e çojnë njeriu në mëkat janë të pashmangshme, por mirë njeriu që e sjell shkandullin. Nëse dora ose këmba të shtynë në mëkat, pa e edhe hidhe tutje.
Më mirë është për ty të hysh në jetë i gjymtë ose u lokë, se sa të flakesh në zjarin e përjetëshëm, duke i pasur të dyja duart ose këmbët. Nëse syri të shty në mëkat, nxirre dhe flaketutje, është më mirë për ty të hysh në jetë me një sy, se sa të flakesh në ferin e zjarit, duke i pasur të dy sytë. Shikoni se mos përbuzni ndonjërin nga ata të vegjël, sepse po ju them që ëngjët e tyre në qiej shohin gjithmonë fytyrën e Atit tim që është në qiej. Sepse biri njeriut ka ardhur për të shpëtuar atë që kishte humbur. Si mendoni? Nëse dikush ka 100 dele dhe njëra prej tyre humbet, a nuk do t'i lerë të 99-at në bjeshk e të shkoj të kërkoj atë që ka humbur? Dhe po ta gjej, me të vërtet po ju them, më shumë do të gëzohet për atë dele, se sa për të 99-at që nuk ishin humbur. Kështu pra, nuk është vullneti i Atit tuaj që është në qiej, që të humbas një nga këta të vegjlit. Por, nëse vllajut më katon kundër teje, shko e ballafaqo vetëm për vetëm e të. Po të dëgjoj, e ke fituar vullan. Por, po nuk të dëgjoj, merr me vete edhe një ose dy veta, që çdo fjalë të saksohet nga goja e dy ose tre dëshmitarëve. Në mos i dëgjoft ata, thuaj akishës. Po nuk e dëgjoj edhe kishën, atëherë trajtoje si pagan dhe ta gramledhës. Me të vërtet po ju them, çdo gjë që do të lidhni mbi tokë, do të jetë lidhur në qiell, dhe çdo gjë që do të zgjidhni mbi tokë, do të jetë zgjidhur në qiell. Përsëri, me të vërtet po ju them, nëse dy prej jush këtu në tokë bien në një mendje për çdo gjë që do të kërkojnë, kjo do të përmbushet nga Ati im që është në qiell. Sepse aty ku janë mbledhur dy ose tre në emrin tim, aty në mes tyre jam unë. Pasaj Pietru afrua dhe i tha, Zot, sa herë do ta falë vëllan tim kur më katon kundër meje? Deri 7 herë? Jezus i tha, nuk të them deri 7 herë, por deri 70 herë 7. Prandaj mbretërie e qiejve i ngjan një mbreti që deshi të bënte llogarit me shërbëtorët e vet. Kur filloi të bënte llogarit, i sollën njërin i cili i kishte borxh 10.000 talenta. Por nga që nuk ishte me çtia pagonte borxhin, i Zoti urdhëroi që ai, e shoqja, e fëmijët dhe gjithë që kishte, të shiteshin për t'i larë borxhin. Atëherë shërbëtori ra në gjunjë para tij duke thënë: "Ki durim e mua dhe të gjitha do t'i shlyej." I Zoti atij shërbëtori, duke ndier keqardhje, e liroi dhe ja fali borxhin. Por, po ai shërbëtor duke dalë, gjeti një nga shërbëtorët e tjerë që i kishte borxh 100 denar, e mbërtheu dhe po e mbyste duke thënë: "Më laj borxhin." Shërbëtori, shoku i tij, i ra ndërkëm dhe ju lut duke thënë: "Ki durim e mua dhe do t'i laj." Por ai nuk donte. Përkundrazi shkoi dhe e flaku në burg derisa t'i lante borxhin. Kur shërbëtorët e tjerë pan ç'ndodhi, u i dhruan shumë dhe shkuan i treguan të Zotit të tyre gjithë ç'ndodhi. Atëherë, i Zoti e thirri dhe i tha: "O shërbëtori ligë, unë të fala gjitha të borxh me që ti më lute. A nuk duhet kishe mëshirë edhe ti për shokun tënd shërbëtor, ashtu siç të pata mëshirë unë?" I Zoti u zëmrua dhe u adorzoi gjelatëve ta torturonin derisa të shkryen të gjithë borxhin që i kishte. "Kështu do t'ju trajtoj dhe Ati im qiellor, po të mos e fal secili vllane vet me gjithë zemër." Kapitulli 19. Dhe ndodhi që kur Jezusi i mbaroi këto fjalë, u largua nga Galileja dhe shkoi në krainën e Judes për te Jordanit. Turma të mëdha i vajtën pas dhe ai shroi ata atje. Farizejt ju afruan dhe tham për ta vënë në provë: "A është e lishme që njeriu të lërë gruan e vet për çfarë do shkaku qoftë?" Ai u përgjigj dhe tha: "A nuk e keni lexuar që ai që krijoi njerëzit në fillim i bëri ata mashkull e femër?" Dhe tha: "Për këtë arsye njeriu do të lërë atin e nënën dhe do të bashkohet me gruan e vet, dhe të dy do të jenë një mish." Kështu pra, nuk janë më dy, por një mish. Prandaj, atë çka bashkon Perëndia, të mos e ndaj njeriu. Ata i thanë: "Pse atëherë Mojsiu u urdhëroi t'i jepej gruas shkresa e ndarjes dhe pastaj ta lëshonin atë?" Ai u tha: "Për shkak të ngurtësisë së zemrave tuaja, Mojsiu ju lejoi t'i lini gratë, por në fillim nuk ka qenë kështu. Por po ju them, kushdo që të lerë gruan, përveç rastit të imoralitetit dhe të martohet me një tjetër, shkel kurorë." Dishepujt e tij i thanë: "Po që kështu puna e njeriut me gruan e tij, atëherë është më mirë të mos martohesh." Ai u tha: "Jo të gjithë e kuptojnë këtë thënie, por vetëm ata të cilëve u është dhënë. Sepse ka eunuk që janë lindur të tillë që në park të nënës.
ka e unuk që janë bërë të tillë nga njerëzit, dhe ka e unuk që janë bërë vetë të tillë për hir të mbretërisë së qiejve. Ai që është në gjendje ta pranoj, le ta pranoj. Pastaj sollën fëmijë të vegjël që të vinte duar mbi ta dhe të lutej. Por dishepujt i qortuan. Jezusi tha: "Lerini fëmijët e vegjël e mos i pengoni të vinte kon, sepse atyre u përket mbretëria e qiejve." Ai vuri duar mbi ta dhe u largua prej andej. Dhe ja, u afroi një njeri dhe i tha: "Mjeshtër, ç'të mirë duhet bëj që të gëzoj jetën e amshuar?" Ai tha: "Përse më pyet mua për të mirën? Vetëm njëri është i mirë, por në qoftë se do që të hysh në jetë, zbato urdhërimet." Ai i tha: "Cilat?" Jezus i tha: "Mos vrit, mos trasto gruan, mos vith, mos jep dëshmi të rreme. Dero atin e nënën dhe duaje të afërmin tënd ashtu si veten." Djalosh i tha: "Të gjitha këto i kam zbatuar, ç'më mungon tjetër?" Jezus i tha: "Po deshe ti jesh i përsosur, shko e shit mallin tënd, jep jua të vëbektve dhe do të kesh thesar në qiej. Pastaj e ja më ndihmo." Por djaloshi, kur dëgjoi këto fjalë, u largoi i dhëruar sepse kishte shumë pasuri. Jezusi u tha dishepujve vetë: "Me të vërtet po ju them, i pasuri do të hyjë me vështirësi në mbretërinë e qiejve. Edhe një herë po ju them, më të lehtë e ka një deve të kaloj në përvrimën e gjilpërës, sesa i pasuri të hyjë në mbretërinë e Perëndisë." Kur e dëgjuan dishepujt, u habitën jashtë masë dhe thanë: "Atëherë, kush mund të shpëtohet?" Jezusi, duke i vështruar, u tha: "Për njerëzit kjo është e pamundur, po për Perëndin çdo gjë është e mundur." Pasaj Pietri u përgjigj dhe i tha: "Ja, ne i lam të gjitha dhe erdhëm pas teje. Atëherë, çdo të bëhet me ne?" Jezusi u tha: "Me të vërtet po ju them, në ripërtëritjen e të gjitha gjërave, kur biri njeriu të ullet në fronin e lavdisë të ti, ju që më ndoqet pas, do të ulleni në 12 frone dhe do të gjykoni të 12 fiset e Izraelit. Kushdo që kalën shtëpin, vëllezrit ose motrat, atin ose nënën, ose fëmijit, ose harat për hir të emrit tim, do të marë 100 herë më shumë dhe do të trashgoj jetën e amëshuar. Shumë që janë të parët, do të jenë të fundit, dhe të fundit do të jenë të parët." Kapitulli 20. Sepse mbretëria e qiejve i ngjan atë zotit shtëpisë, i cili doli herët në mëngjes për të pajtuar argat për vreshtin e tij. Pasi u mor vesh me argatët për një denar ditën, i dërgoi në vresht. Kur doli aty nga ora e tretë, pa të tjerë që po rinin pa punë në treg, dhe u tha: "Shkoni dhe ju në vresht dhe do t'ju jap hakun e punës." Kështu ata shkuan. Pastaj doli përsëri rreth orës 6 e të 9 dhe bëri po të njëjtën gjë. Aty nga ora 11, doli e pa të tjerë që po rinin dhe u tha: "Pse rini gjithë ditën pa punë?" Ata i than: "Sepse askush nuk na ka marrë në punë." Ai u tha: "Shkoni dhe ju në vresht." Kur erdhi mbrëmja, i zoti i vreshtit i tha kujdestarit të vet: "Thirri argatët e jep ju më ditjen, duke filluar nga të fundit tek të parët." Kur erdhën ata që u pajtuan rreth orës 11, morën secili nga një denar. Kur erdhën të parët, menduan se do të merrin më shumë, por edhe ata morën nga një denar secili. Pasi e morën, filluan të përshpërisnin kundër zotit të shtëpisë, duke thënë: "Këta të fundit punuan vetëm një orë dhe i bërë një lloj me ne që mbajtën barën dhe duruam hafshin e ditës." Po ai u përgjigj dhe i tha njërit prej tyre: "O mik, hakun s'ta kam grën. A nuk u morën vesh bashk për një denar? Merr denarin tënd dhe shko. Këtij të fundit duhet t'i jap po aq sa dhe ty. A nuk kam të drejtë të bëj se dua me gjërat e mia? Apo syri yt është smirëzi me që unë jam i mirë?" Kështu që të fundit do të jenë të parët dhe të parët të fundit. Jezusi, ndërsa ngjitej për në Jeruzalem, i mori të 12 dishepujt më njanë dhe u tha gjatë rrugës: "Ja, po ngjitemi për në Jeruzalem, ku biri njeriut do të dorëzohet kryepristrinjve dhe skribëve, dhe ata do të dënojnë me vdekje. Do të dorëzojnë kombeve që të talin, të fshikullojnë e të kryqëzojnë, dhe të tretën dit e i do të ngjallët." Pastaj ju afrua ema e bive të Zebedeut me bijtë e saj, ranë gjujnë para ti dhe po i kërkonte diçka. A i tha: "Çfarë do?" Ajo i tha: "Urdhëro që këta dy bijtë e mi të ulen, njëri në të djathtën tënde dhe tjetri në të majtën tënde në mbretërinë tënde." Jezusi u përgjigj dhe tha: "Ju nuk dini që kërkoni. A mund të pini kupën që do të pijun?" Ata i than: "Mund të pim." Ajo u tha: "Ju vërtet do të pini kupën time,
por të ulesh në të djathën e në të majtën time, kjo nuk më takon mua ta jap, por do t'u jepet atyre të cilve u a ka përgatitur ati im. Kur e dëgjuan këtë, të dhjetë të tjerët u zëmruan me dy vëllezrit. Por Jezus i thiri dhe u tha, ju e dini që krerët e kombeve sundojnë mbi njerëzit e tyre dhe më të mëdhenjt ushtrojnë mbi ta pushtetin e tyre. Midis jush nuk do tjetë kështu, përkundrazi, kushdo që dëshiron të bëhet i madh midis jush, do tjetë shërbysi juaj, dhe kushdo që dëshiron të jetë i parë midis jush, do tjetë shërbëtori juaj. Ashtu si biri njeriut nuk erdi që t'i shërbenin, por që të shërbej dhe që t'jap jetën e vetë si shpërbles për shumë. Kur po largoheshin nga Jerikoja, ati i vajti pas një turme madhe, dhe ja, me të dëgjuar që po kalonte Jezusi, dy të verbër që ishin ulur pranë rrugës thirën, ki mëshirë për ne o Zot, biri Davidit. Turma i qortoi që të mbanin qetësi, por ata thërrisin më fort duke thënë, mëshirë për ne o Zot, biri Davidit. Jezusi u ndal, i thirri dhe u tha, çfarë doni t'ju bëj? Ata i than, Zot, tuam të na hapen sytë. Jezusit i erdhi keq për ta dhe u preku sytë. Me njëra tyre u erdhi drita e syve dhe i shkuan pas. Kapitulli 21. Kur ju afruan Jeruzalemit dhe arritën në Betfage, në malin e ullinjve, Jezusi dërgoj dy dishepuj dhe u tha, shkoni në fshatin për balë jush dhe shumë shpej do të gjeni një gomare të lidhë dhe një këriq bashkë të. Zgjidhini dhe misilni mua. Po t'ju thot dikush në një, i thoni që i duen Zotit dhe ai do t'i dërgoj me njerë. Kjo u bë që të përmbushe a ju që ishte e thënë përmjet profetit. I thoni vajzës e Sionit, ja, mbreti ytë po të vjen i urt dhe i hypur mbi gomare mbi një këriq i vogli gomares. Dishepu shkuan dhe bën ashtu si u dhëzoi Jezusi. Solën gomane dhe kryqin, u vun petkat e veta për sipër dhe e ul bita. Një turm shumë e madhe shtruan petkat e veta në rrugë. Disa të tjerë prend degë të pemve dhe i shtruan gjatë rrugës. Turmat që shkonin për para ti dhe ata që e pasonin, thërrisin duke thënë, Hosana, biri të Davidit, i bekuar është ai që vjen në emër të Zotit, Hosana, lartë e më lartë. Kur Jezusi hyri në Jeruzalem, u trazua gjithë qyteti duke thënë, kush është ky? Turmat thoshin, ky është Jezusi, profeti nga Nazareti i Galiles. Jezusi hyri në tempull, i zor jashtë të gjithë ata që shisnin e blinin në tempull dhe përmbysi tryezat e këmbysve të parave, si dhe ndenjësit e atyre që shisnin pullumba dhe u tha, është shruar, shtëpia ime do të quhet shtëpi lutjesh, por ju po e ktheni në një strofull kusarësh. Të verbrit e të çalet shkuan tek ai në tempull dhe ai i shëroi. Krye priftrinjt dhe skribët, kur panë mrekullin që bëri dhe fëmijët që dërsarisnin në tempull e thoshin, Hosana, biri Davidit, i pushtoi zemërimi dhe i thanë, a dëgjon që po thonë këta? Jezusi u tha, po, nuk e pas keni lezuar kur, nga goja e të miturve dhe e foshnjave të gjirit, ke ngritur ti lëvdatën tënde. Pas i lata, doli jashtë qytetit në Betani ku kaloi natën. Herët në mëngjes, ndërsa po kthehej për në qytet, e mori uria. Pran rrugës pa një fik, ju afrua për nuk gjeti gjë veç gjetheve dhe i tha, kur mos u bëft më fryt e këti, dhe fiku u tha me njerë. Kur e pandi shepuq këtë, u mrekulluan dhe than, si u tha ky fik kaq shpejt. Jezus ju përgjeq dhe u tha, me të vërtet po ju them, po të keni besimet, mos gjyshoni, jo vetëm këtë do t'i bëni fikut, por edhe këti mali po t'i thoni ngriu e hidhun det, ashtu do t'bëhet, po të keni besim, çfarë do që të kërkoni në lutje, do ta merrni. Kur shkoi në tempull, ndërsa po i mësonte njerëzit, ju afruan kryepriftrinjt dhe pleqtë e popullit dhe i than, me ç'a autoriteti bën këto gjëra? Kush ta ka dhënë këtë pushtet? Jezusi u brigj dhe u tha, do t'ju pyes dhe unë për një gjë, dhe po t'ma thoni, edhe unë do t'ju them se me ç'a pushtet po i bëj këto gjëra. Po pa gëzimi gjonit, nga erdhi, nga qielli apo nga njerëzit? Ata filluan të diskutonin midis tyre duke thënë, po të themi nga qielli, ai do të na thot, atëre pse nuk i besuat ati, por po të themi nga njerëzit, kemi frikë nga turma, sepse të gjithë e mbajnë gjonin për profet. Ata ju përgjigjën Jezusit dhe tha, nuk e dim. Ai u tha, asu nuk po ju a them, se me çpushtet po i bëj këtë gjëra. Po si me ndoni ju? Një njeri kishte dy fëmijë, ju afruat parit dhe i tha, bir, shko sot të punosh në vresht. Ai u përgjigjë dhe tha, nuk dua. Por më pas ndroj mëndje dhe shkoj.
Pasta ju afrua tjetri dhe i tha po të njëtë një. A ju përgjigj dhe tha, po shkoj zotri, dhe nuk vajti. Cili nga të dy e bëri vullnetin e taatit? Ata tha, i pari. Jezus ju tha, me të vërtet po ju them, që ta grambledhësit dhe gratë e përdala, po hynë për para jush në mbretërinë e Perëndis. Sepse gjoni erdhi tek ju me rrugë drejtësie dhe ju nuk i besuat, por ta grambledhësit dhe gratë e përdala i besuan. Dhe kur e pat këtë, ju as ju penduat më vonë që ti besonit ati. Dhe gjoni një tjetër shëmbulltyr. Një njeri që ishte zot shtëpie, mboldi një vresht dhe rrethoj me gardhë. Kërmoj në të një venç dhe ngriti një kanike. Pas i u adha me qira disa bujqve, mori ullë të largët. Kur u afrua kohë e vjeljes, dërgoj shërbëtorët e vetë e bujqit për të marrë të vjelat e vreshtit. Bujqit i zun shërbëtorët e ti, njërin e rrahan, tjetrin e vran dhe tjetrin e qiluan me gurë. A i dërgoj përsëri shërbëtorët e tjerë më shumë se të parët dhe ata bën me ta të njëtën gjë. Më në fund, u dërgoj të birin duke thënë, do ta respektojnë tim birë. Por bujqit, kur pan birin e ti, than me njëri tjetrin, ky është trashgjimtari, e janë i ta vrasin, e ti marin trashgjimin. E kapën, e flakën jashtë të vreshtit, dhe e vran. Kur të vi pra, i zoti vreshtit, çfarë do të bëj këtyre bujqve? Ata i than, do t'i shkatroj keqas këta keqbërës, dhe do t'u alishoj vreshtin bujqve të tjerë, të cilët do t'i dorëzojnë frytet në kohën e duhur. Jezus ju tha, po ju, kur nuk e pas keni lexuar në shkrimet, guri që ndërtusit flakën tej, pikërisht ai u bë kënd i themelit. Kjo u bë nga Zoti dhe është e mrekullueshme në sytë tan. Prandaj po ju them që mbretëria e Perëndis do t'ju merret dhe do t'i jepet një kombi që do t'jap frytet e veta. Kushdo që bie mbi këtë gur do të bëhet cop-cop, por ai mbi të cilin do të bjerë do të bëhet thërrime. Kur kryepriftërinjt dhe farizejnët dëgjuan shëmbulltyrën e tij, e kuptuan që ai po fliste për ta. U përpoqën ta kapnin, por kishin frikë nga turmat sepse ata e mbanin atë për profet. Kapitulli 22. Jezus ju përgjigj dhe u foli përsëri me shëmbulltyra duke thënë: mbretëria e qiejve i ngjan një mbreti që i bëri gostinë e dasmës të birit dhe dërgoi shërbëtorët e vet për të thirrur të ftuarit në gostinë e dasmës, por ata nuk deshën të vinin. Dërgoi përsëri shërbëtorët e tjerë dhe u tha: u thoni atyre që janë ftuar, ja, gostin time e kam përgatitur. Qetë e mi dhe berat e majm janë therur dhe gjithçka është gati, e janë në dasmë. Por ata nuk ja vun veshin dhe shkuan, njëri në arën e vet, tjetri atje ku bënte tregtinë e tij. Pjesa tjetër zun shërbëtorët e tij, i poshtruan dhe i vran. Mbreti u zemrua, dërgoi ushtritë e veta, i zhduku ata vrasës dhe u adoqi qytetin. Pastaj u tha shërbëtorëve të vet: gostia e dasmës është vërtet gati, por ata që ishin të ftuar nuk ishin të denjë. Shkoni pra në përkryet e rrugve dhe sa të gjeni, ftojni për dasmë. Shërbëtorët dolën në rrugë, blonën të gjithë sa gjetën, të ligjet mirë dhe dasma u mbush me dasmor. Kur hyri mbreti për të parë ata që ishin shtruar në tryeza, furi re aty një njeri që nuk kishte veshur rroba dasme dhe i tha: mik, si hyre këtu pa rroba dasme? Ai nuk e hapi gojën. Atëherë mbreti u tha shërbyesve: lidheni këmbë duar dhe flakeni jashtë në terr. Atje do të ketë kuj dhe kërsëllim dhëmbësh, sepse shumë janë të thirrur, por pak janë të zgjedhur. Pastaj, farizejt shkuan e thurnin një plan si ta kapnin me fjalë. Dërguan tek ai dishepujt e tyre bashkë me Herodianët dhe i thanë: mjeshtër, e dim që e qiltër u mëson njerëzve udhën e Perëndis me vërtetësi dhe nuk do t'ja dish se kush është, sepse nuk i mban anën njeriu. Na thuaj pra, si mendon ti? A është e drejtë t'i paguajmë tatimin Cezarit apo jo? Jezusi, duke ditur ligësinë e tyre, tha: pse më vini në provë, o hipokrit? Ma tregoni monedhën që përdoret për tatim. Ata i solli një denar. Ai u tha: e kujt është kjo fytyrë dhe ky mbishkrim? Ata i than: janë të Cezarit. Atëre u tha: jepini pra Cezarit ato janë të Cezarit dhe Perëndis ato që janë të Perëndis. Kur i dëgjuan këto, ata u mrekulluan, e lan atë dhe shkuan. Po atë ditë tek ai erdhën saduceit, që thoshin se nuk kanë gjallje dhe e pyetën: mjeshtër, Mojsi u ka thënë, nëse dikush vdes pa lënë fëmijë, i vëllai do të martohet me të shoqen e tij dhe do të rris pasardhës për të vëllain. Mes nesh ishin 7 vëllezër. I pari pasi u martua vdiq dhe meqë nuk ishte pasardhës, ia la shoqen të vëllait vet.
Po ashtu dhe i dyti, dhe i treti, deri tek i shtati. E fundit nga të gjithë, vdiq edhe gruaja. Atëherë, në ngjallje, e cilit nga të shtatë do të jetë gruaja, sepse të gjithë e patën atë për grua. Jezusi u përgjegj dhe u tha, po gaboni, nga që nuk dini shkrimet, as fuqin e Perëndis, sepse në ngjallje, ata as martohen, as jepen në përmartesa, por janë si ëngjit në qiell. Përsa i përket ngjalljes të vdekurve, a nuk e keni lexuar atë që u ka thënë Perëndia, unë jam Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut, Perëndia i Jakobit? Nuk është Perëndi i të vdekurve, por i të gjallëve. Turmat, kur e dëgjuan këtë, mbetën të mahnitura me mësimet e tij. Kur farizejt dëgjuan që ai ua kishte mbyllur gojën saducejnëve, u mbledhën së bashku. Njëri prej tyre, njëri i ligjit, e pyeti për ta vënë në provë. Mjeshtër, cili është urdhërimi më i madh në ligj? Ai i tha, ta duash Zotin, Perëndin tënd, me tërë zemrën tënde, me tërë shpirtin tënd dhe me tërë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe më i madh. I dyti është njësoj me atë, të duash të afërmin tënd si veten tënde. Në këto dy urdhërime varet gjithë ligji dhe profetët. Kur farizejt që mbledhu së bashku, Jezusi i pyeti dhe tha, çfarë mendoni ju për Krishtin? I biri kujt është? Ata i than, i Davidit. Ai u tha, si atëherë Davidi duke folur me anë të frymës e quan atë Zot? Sepse ai thot, Zoti i ka thënë Zotit tim, ulu nga e djatha ime, derisa ti vë armiqt e tu në këmbët e tua. Pra, nëse Davidi e quan atë Zot, si mund të jetë ai i biri i tij? Askush nuk ishte në gjendje t'i kthente përgjigje, dhe që për asaj dite, nuk guxoi njëri ta pyeste më. Kapitulli 23. Pastaj Jezusi i foli turmës dhe dishepujve të vet dhe tha: Skribët dhe farizejt ulën në vendin e Mojsiut. Bëni dhe zbatoni të gjithë ato që të thonë, por mos bëni sipas veprave të tyre, sepse ata nuk i bëjnë ato që thonë. Sepse ata lidhin bara të rënda e të vështira për të mbajtur dhe i vënë mbi shpatullat e njerëzve, por ata vetë nuk duan të lëvizin as me gishtë. Të gjitha punët e tyre i bëjnë për të dukur para njerëzve. I zjerojnë rripat e tyre të lutjes dhe i zjasin thekët e petkave të tyre. Duan vendin e nderit në përgosti dhe ndenjset e para në sinagoga. U pëlqejnë përshëndetjet në treg dhe duan që njerëzit i thrasin rabi. Por ju nuk duhet ju thrasin rabi, sepse një është mjeshtri juaj dhe ju të gjithë jeni vëllezër. Askënd mos e thrisni atë mbi tokë, sepse një është atë juaj qiellor. As mjeshtër të mos thirreni, sepse një është mjeshtri juaj, Krishti. Por më i madhi mes jush do të jetë shërbysi juaj. Kushdo që do të lartësoj veten, do të prulet, dhe kushdo që do të prul veten, do të lartësohet. Mjerë ju skrip dhe farizejnë, ju hipokrit, sepse ju u ambyllin njerëzve në fytyrë mbretërinë e qiejve. Sepse ju nuk hyni, as nuk i lini të hyjnë ata që përpiqen të hyjnë. Mjerë ju skrip dhe farizejnë, ju hipokrit, sepse ju përlani shtëpiteve jushave, dhe për syë faqe bëni lutje të gjata. Prandaj ju do të merrni dënim më të madh. Mirë ju skribe farizejnë, ju hipokrit, sepse ju kaloni detë tokë për të bërë dikë të kthej fe, dhe kur ai kthehet, ju e bëni pjellë të ferit dy herë më shumë se vetja juaj. Mirë ju, o udhërrëfyes të verbër që thoni, kushdo që bën be për tempullin, kjo nuk vlen, por kushdo që betohet për arrin e tempullit ka detyrim. Ju, o të marrë të verbër, gjë është më e madhe, ari apo tempulli që ka shenjtëruar arin? Gjithashtu thoni, kushdo që bën be për altar, kjo nuk vlen, por kushdo që betohet për dhuratën për altar, ka detyrim. O të verbër, gjë është më e madhe, dhurata apo altari që shenjtëron dhuratën? Pra, ai që bën be për altarin, betohet për të dhe për gjithçka mbi të. Dhe ai që bën be për tempullin, betohet për të dhe për atë që rrinë në të. Ai që bën be për qiellin, betohet për fronin e Perëndis dhe për atë që është ulur në të. Mirë ju skrip e farizejnë, ju hipokrit, sepse ju jepni të dhjetën e mendrës, të kopës, të qimnonit, dhe keni lënë pas dore çështjet më të rëndësishme të ligjit, gjykimin, dëmshurinë dhe besimin. Këto duhet të bënit, palën dhe ato të tjerat. Ju, udhërrëfyes të verbër,
që pastroni në kules mushkonjën dhe gëlltisni deven. Mirë ju, skribe, farizenj, ju, hipokrit, sepse ju e pastroni nga jashtë kupën dhe pjatën, por nga brenda ato janë plot plaçkitje e shfrenime. Ti, o farizej i verbër, pastro më par pjesën e brendshme të kupës, që edhe pjesa jashtë me sajtë jetë e pastruar. Mirë ju, skribe, farizenj, ju hipokrit, sepse ju ngjani me varet e lyera me gëlqere, që nga jashtë duken vërtet të bukura, por nga brenda janë plot eshtra të vdekurish e gjithë papastërti. Po kështu dhe ju, nga jashtë duken i vërtet njerëz të drejtë, por nga brenda jeni plot hipokrizi dhe paudhësi. Mirë ju, skribe, farizenj, ju hipokrit, sepse ju ndërtoni varet e profetëve dhe stolisni për mendoren e të drejtëve dhe thoni. Po të ishim në ditët e etërve tanë, nuk do të kishim marë pjesë me ta në derdhin e gjakut të profetëve. Kështu ju dëshmoni për veten tuaj se jeni bita atyre që vranë profetët. Mbusheni edhe ju masën etërve tuaj. Ju gjarprinj pjella në përkësh, si do t'i shpëtoni dënimit në ferë? Prandaj ja, unë ju dërgoj profet njerës të menqur e skrib, dhe disa prej tyre do t'i vrisni e do t'i kryqëzoni. Të tjere do t'i fshikulloni në sinagoga tuaja e do t'i përndihni nga qytetin i qytet, që mbi ju të bjerë i gjithë gjaku i drejt që është derdhë mbi tokë, nga gjaku i Abelit të drejt, deri të gjaku i Zakaris, birit të Barakias, të cilin ju e vratë midis tempullit dhe altarit. Me të vërtet, po ju them, të gjitha këto do të binë mbi këtë brez. O, Jeruzalem, Jeruzalem, që vret profetët e qëllon me gurë ata që dërgojnë të ti. Sa herë kam dëshiruar të mbledh fëmijët e tu së bashku, ashtu si që mbledh pula zojtë e vetë në krah, por ju nuk deshet. Ja, shtëpia ju e ju kam betur e shkret, sepse po ju them se tani e tutje nuk do të më shihni më, deri sa të thoni. I bekuar është ai që vjen në emër të Zotit. Kapitulli 24. Jezusi doli nga tempulli dhe kur po largohej, ju afruan dishepujt e tij për t'i treguar ndërtesat e tempullit. Ai u përgjigjë dhe u tha: "A nuk i shihni të gjitha këto gjëra? Me të vërtet po ju them, nuk do të mbes këtu gur mbi gur pa urrënuar." Kur ishte ulur në malin e ullinjve, ju afruan dishepujt vetëm për vetëm dhe than: "Më thuaj, kur do të ndodhin këto gjëra? Cila do t'je shenja e ardhjes sate dhe e fundit tjetës?" Jezusi u përgjigjë dhe u tha: "Hapni sytë se mos ju mashtroni njeri, sepse shumë do t'vinë në emrin tim duke thënë, unë jam Krishti, dhe do të mashtrojnë shumë njerës. Do të dëgjoni luftra e zhurma luftrash. Shikoni të mos tremeni, sepse kështu duhet të ndodhë, por ky nuk është ende fundi. Sepse kombi do të ngrihet kundër kombit, dhe mbretëria kundër mbretërisë. Vende vende do të ketë zi buke dhe tërmete. Por të gjitha këto janë fillimi dhembjeve. Pastaj, do t'ju dorëzojnë për tortura, do t'ju vrasin dhe do të urrenin nga të gjitha kombet për hir të emrit tim. Atëherë, shumë do të shkandullohen, do të tradhtojnë njëri tjetrin dhe do të urrejnë njëri tjetrin. Do të dalin shumë profetë rrem dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Kur të vëshoj pa udhësia, dashuria e shumë njerëzve do të ftohet. Ai që qëndron deri në fund, ky do të shpëtohet. Ky ungjill i mbretërisë do të predikohet në mbar botën si dëshmi për të gjitha kombet dhe atëherë do të vijë fundi. Pra, kur të shihni neverinë e shkretimit duke qëndruar në vend të shenjtë, për të cilën është folur nëpërmjet profetit Daniel, kush lexon leta kuptoj, atëherë ata që janë në Jude le t'ja mbathin normale. Kush është mbi pullaz të mos brez për të marrë plaçkat prej shtëpisë së vet. Kush është në ar të mos kthehet prapa për të marrë rrobën e vet. Mirë ato që janë shtatzëna dhe ato që japin gjina ato ditë. Lutuni që ikja juaj të mos ndodhë në dimër as të shtunën, sepse atëherë do të ketë mundim aq të madh sa nuk ka ndodhur prej fillimit të botës deri tani, dhe as që ka për të ndodhur kurrë. Po të mos shkurtoheshin ato ditë, askush nuk do të shpëtojë, po për hir të zgjedhurve ato ditë do të shkurtohen. Pastaj po t'ju thonë dokush, ja këtu është Krishti ose është atje, mos e besoni. Sepse Krishta të rem e profet të rem do të dalin e do të bëjnë shenja të mëdha e mrekulli për të mashtruar, po të ishte mundur, edhe të zgjedhurit. Ja, ju kam thënë që më parë. Prandaj, po t'ju thonë, ja, është në shkretë të tirë, mos dini,
ose ja ku është, brenda në shtëpi, mos u besoni, sepse ashtu si vetëtima që del nga lindja flakron deri në perëndim, ashtu do t'jetë ardhja e birit të njeriut. Kudoj që të ketë kërma, aty do të mblidhen korbat. Me njëherë pas mundimit të madh të atyre ditve, dielli do të errësohet. Hëna nuk do t'jap shkëlqimin e saj, yje do të bien prej qiellit dhe fuqitë e qiellit do të tunden. Pastaj do të shfaqet shenja e birit të njeriut në qiell. Dhe atëherë të gjitha fiset e dheu do të vajtojnë e do të shohin birin e njeriut, duke ardhur mbi rrethet e qiellit me fuqi e lavdi të madhe. Ai do të dërgoj ëngjët e vet me trumbetën e madhe dhe ata do të mbledhen të zgjedhurit e tij nga të katër anët, nga njëri skaj qieve deri te tjetri. Dhe tani mësoni nga fiku këtë shëmbulltyr. Sapo dega e tij bëhet e njom dhe nxjerr gjethet, ju e merrni vesh që vera është afër. Po ashtu dhe ju, kur t'i shihni të gjitha këto, merrni vesh që është pranë tek dera. Me të vërtet po ju them, ky brez nuk do të kaloj pa ndodhur të gjitha këto gjëra. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalet e mia nuk do të kalojnë. Askush nuk di gjë për atë ditë dhe atë orë, as ëngjit e qiejve, as biri, por vetëm ati. Si që ishte në ditët e Noes, ashtu do t'jetë ardhe e birit të njëriut. Sepse si që ishte në ato ditë para përmbytjes, njerëzit hanin e pinin, martoheshin dhe jepeshin për martesa deri në ditën në cilën Noe ja hyri në ark, dhe nuk e morën vesh derisa erdhi përmbytja dhe i përpiu të gjithë. Ashtu do t'jetë dhe ardhja e birit të njëriut. Atëherë dy njerëz do t'jenë në arë, njëri do të merret e tjetri do të lihet. Dy gra do t'jenë duke bluar në mulli, njëra do të merret e tjetra do të lihet. Hapni sytë pra, sepse nuk e dini në ç'dit do të vi Zoti juaj. Por merrni vesh këtë që po ta dinte i Zoti shtëpis, në çortë të natës vjen vjedhësi, do të rinte zgjuare, nuk do të linte të hynin për të vjedhur në shtëpinë e tij. Prandaj, edhe ju t'jeni gati, sepse në atë orë që ju nuk e mendoni, do të vi biri njeriut. Kush vallë është ai shërbëtor besnik dhe i mençur, të cilin i Zoti e vuri për mbi shërbëtorët e shtëpisë për t'u dhënë ushqimin kohë? Lum ai shërbëtor i cili kur vjen i Zoti, e gjen duke vepruar kështu. Me të vërtet po ju them, ai do t'i besoj atij gjithë pasurinë e vet. Por mendoni sikur ai shërbëtor i lik të thotë në zemrën e vet, im Zot pavonohet dhe të filloj t'i rrah shokët e vet dhe të haje të pime të dheurit. I Zoti atij shërbëtori do të vi në një ditë kur ai nuk e pret dhe në orën që ai nuk e di. Do ta bëj cop cop dhe do t'ia caktoj vendin bashkë me hipokritët. Atje do të ketë kuj e kërsëllim dhëmbësh. Kapitulli 25. Atëherë mbretëria e qiejve do të ngjajë 10 virgjëreshave që morën kandilët e tyre dhe dolën për të pritur dhëndrin. 5 prej tyre ishin mendje lehta dhe 5 të mençura. Mendje lehtat morën kandilët, por nuk morën vaj me vete. Të mençurat morën enë me vaj së bashku me kandilët e tyre. Me që dhëndri po vonohej, të gjitha dremiteshin dhe i zuri gjumi. Në mes të natës u dëgjua një britmë, ja dhëndri dini për para. Atëherë të gjitha virgjëreshët u zgjuan dhe më gati kandilët e tyre. Mendje lehtat u than të mençurave, na jepni nga vaji juaj sepse po na fiken kandilët. Por të mençurat u përgjigjen dhe than, ndoshta nuk mjafton as për ne as për ju. Shkoni më mirë tek ata që shesin vaj e blini për veten tuaj. Në kohën që ato shkuan për të blerë, erdhi dhëndri. Ato që ishin gati hynë bashkë me të në dasmë dhe dera u mbyll. Më vonë erdhën dhe virgjëreshat e tjera dhe than, zotri, zotri, na hap derën. Por ai u përgjigj dhe tha, vërtet po ju them, nuk ju njoh. Hapini sytë pra, sepse ju nuk e dini as ditën as orën. Sepse do të jetë si puna e atij njeriu që do të merrte udhë të largët, thirrë shërbëtorët e tij dhe ua besoi mallin e vet. Njëri i dha 5 talenta, tjetri 2 e tjetrit 1 secilit sipas aftësisë së tij dhe u nis për udhë të largët. Ai që mori 5 talentat, shkoi dhe vuri më njëherë në përdorim dhe fitoi 5 të tjerë. Po ashtu ai që mori 2 talenta, fitoi 2 të tjerë. Ndërsa ai që mori 1, shkoi dhe gërmoi një grop në tokë dhe fsheu paranë të Zotit vet. Pasi kishte kaluar një kohë gjatë, erdhi Zoti atyre shëptorve dhe bëri llogarit me ta. Ai që mori 5 talentat, ju afrua dhe i solli 5 talenta të tjerë dhe tha, zotri, 5 talenta mbesove. Shiko, fitova 5 talenta të tjerë. I Zoti ti i tha,
Të lumtë shërbëtori mirë dhe besnik. U tregove besnik në pak gjë, unë do të të besoj shumë gjëra. Merë pjesë në gëzimin e Zotit tëndë. A i që kishte marë dy talentat, u afrua e tha. Zotri, dy talenta më besove. Shiko, fitova dy talentat të tjerë. I Zotit i tha. Të lumtë shërbëtori mirë dhe i besuar. U tregove besnik në pak gjë, unë do të të besoj shumë gjëra. Merë pjesë në gëzimin e Zotit tëndë. Pastaj, erdi e që kishte marë një talent dhe tha. Zotri, e dija që e njeri ashpër, që vjel aty ku nuk e mbjell dhe mbledh aty ku nuk e hedhur farë. Me që kisha frikë, shkova dhe e fsheha talentin të në tokë. Ja ku e ke. I Zotit i u përgjigj dhe i tha. O shërptori lik dhe i mefsht, e dija po jo që unë korë aty ku nuk kam bjell, e mbledh aty ku nuk kam shpërndar. Prandaj, ti duhet i qoje parate mija të këmbysit e parave, dhe kur të vja unë, të merja të mijat bashkë me kamatën. Merjani pra talentin dhe jepjani ati që ka 10 talenta, sepse gjithkuj që ka, do t'jepet dhe aji do t'ket me tepri, por ati që nuk ka, do t'i meret edhe ajo që ka. Flakjeni shërptorin e paf t'jasht në ersir, aty do t'ket kuj dhe kërsëllim dhëmbësh. Kur të vi biri njeriut me lavdin e ti dhe të gjith ëngjit bashk me të, atëher aji do t'ullet në fronin e lavdisë vet. Të gjitha kombe do të mblidhen për para ti dhe aji do t'i veqoj ato nga njëri tjetri. Ashtu si veçon bariu delet nga dhitë. Delet do t'i vënë nga e djathta e vetë, dërsa dhitë nga e majtë. Pastaj mbreti do t'u thot atyre nga e djathta e vetë. Heja një jo do bekuar nga ati im, trashgoni mbretrin që është përgatitur për ju që nga themelimi botës. Sepse isha jo rritur dhe ju më dhatë për të ngrënë. Kisha hetje dhe ju më dhatë për të pirë. Isha i huaj dhe ju më pritët. Isha i gjveshur dhe ju më veshët. Isha i sëmur dhe ju kujdeset për mua, isha në burg, dhe ju erdhët tek unë. Atë erë të drejtë do t'i përgjigjen duke thënë, Zot, kur të pam të uritur e të dhamë për të ngrënë, apo të hetur e të dhamë për të pirë? Kur të pam të huaj dhe të pritëm si mik, apo të zhveshur e të veshëm? Kur të pam të sëmur, apo në burg dhe erdhëm të këti? Mbreti do të përgjigjet e do të thotë, me të vërtet po ju themë, çfarëdo që të keni bërë për njëri nga këta vëllezrit e mi, më të parëndësishëm, e keni bërë për mua. Pasaj do të thotë edhe atyre nga e majta, ikni prej meje ju o të mallkuar në zjarin e parreshtur, të përgatitur për djalin dhe ëngjëjt e tij. Sepse isha i urritur dhe nuk më dhatë për të ngrënë. Kisha hetje dhe nuk më dhatë për të pirë. Isha i huaj dhe nuk më pritët. Isha i zhveshur dhe ju nuk më veshët. Isha i smurë në burg dhe ju nuk erdhët të më shihni. Pastaj, edhe ata do të përgjigjen duke thënë, Zot, kur të pam të uritur, apo me etje, apo të huaj, apo të gjveshur, apo të sëmur, apo në burg dhe nuk u kujdesen për ty? Atëherë, ai do të përgjigjet dhe do të thotë, me të vërtet po ju them, përderisa nuk e keni bërë për njërin prej këtyre më të parëndësishëm, as për mua nuk e keni bërë. Këta do të largohen për në ndëshkimin e përjetshëm, ndërsa të drejtët për në jetën e amëshuar. Kapitulli 26. Dhe ndodhi që kur Jezus i mbaroi të gjitha këto biseda, u tha dishepujve vetvet. Ju e dini që pas dy ditësh janë Pashkët dhe biri i njerëzit do të dorëzohet për të kryqëzuar. Atëherë kryepriftërinjt dhe pleqtë e popullit u mblodhën në pallatin e kryepriftit që quhej Kaifa. Ata thurën një plan për ta kapur Jezusin me mashtrim e pastaj ta vritnin. Por thoshin, jo në ditë feste, se mos bëhet ndonjë trazir në popull. Kur Jezusi ndodhi në Betani, në shtëpinë e Simonit të gërbulurit, ju afrua një grua që kishte një enë alabastri me vaj erë mirë shumë të çmushëm dhe, kur ajo ul të ante, e derdhi mbi kokën e ti. Kur dishepujt e pan këtu zemruan dhe thanë, përse bëhet ky shpenzim, sepse ai vaj mund të shitej shtrenjtë dhe paratë t'u jepeshin të varfërve. Kur e mori vesh Jezusi u tha, përse e mërzitni këtë grua, ajo më bërë një shërbim të mirë, të varfrit do t'i keni gjithmonë me vete, ndërsa mua nuk do t'më keni gjithmonë, sepse ajo, duke derdhur këtë vaj erë mirë mbi trupin tim, e bëri për të më përgatitur për varrim. Me të vërtet po ju them, kudo që të predikohet ky ungjill në tërë botën, do të flitet edhe për këtë që bëri ajo, në kujtim të saj. Pastaj, njëri nga të 12-të, i quajtur Juda Iskarioti, shkoi te kryepristërinjt dhe u tha: "Çfarë doni të më jepni që unë t'ju adorzoj?" Ata i peshuan 30 monedha argjenti. Që nga ajo kohë, ai kërkonte të gjente rastin për ta dorëzuar. Të parën ditë të bukës së ndorme, dishepujt ju afrojnë Jezusit dhe thanë, ku dëshronë që të përgatisim për të ngrënë Pashkët? A i tha, shkoni në qytet tek Akcili dhe i thoni, mjeshtri thotë, koha ime është afër,
Пашка до ти бъйте ти башк ме дишепуйте ми. Дишепуйте бън си, че просите Йезуси да прегатитам пашкът. Кур рамбрам я, а и уул пран софрес ме та дъмлият. Ндърса ханин, а и са. Ме да въртет по юсем, че нери преюш до тма трастой. А та уизруам па мас, да се сили филой ти соште. Мус ям он зот, а и упредич да са. А и че е фути дорно на чанак, баш ме муа. А и до тма трастой. Въртет, били нериот по шкон, си че шхрувар пър те. Пор мера и че трастон били не нериот. Мир до тиште прати нери, та мус иште линдур. Юда, и цили е трастой, упредич да са. Мус ям он раби. А и са, ти поетува. Корпоханин, Йезус и мори букън, ендао до кебе куар, уаза дишепове да са. Мерени, хаени, кюеш трупи им. Мори ни куп, да си са лути не фалиндеримит, уаза атюре да са. Пини те гидх на кьо, сепсе кюеш джаку им и без лидия с кьо дерц па шум нерс па фалине мкатеве. Пор по ју тем, че та ние тутие нук дот пима нга кю фрути ардис, дели на та дит кур та пи, таре башк ме юнен бретарин е атит тим. Пас и кандуон ни химн, долен пар на мали не улинјве. А тер Језус и уса, те гјith ју до те шкандулон и кта нат пар шкакон тим, сепсе ешт шкрувор, до те годаз барион дhe делет e гридјес до те шкапрдахен. Па кур ти ем гритур, до те шкој пар пара јуш на Галиле. Пјетри у пргјиѓи да и са, нëse те гјith до те шкандулон пар шкакон тënд, ун кур нук до те шкандулон. Језус и са, ме да вртет по тем, че на кта нат, пар пара се ткандој кандеси, ти до те му мохош триер. Петри tha, edhe sikur të më duhet të vdes me ty, kur nuk kam për të të mohuar. Po ashtu than të gjithë dishepujt. Pasaj Jezus i shkoj me ta në një vend të quajtur Getsemani dhe u tha dishepujve. Ulluni këtu, dërsa unë po shkoj, atje e po lutem. Si mole me vete Pietrin dhe dy djemt e Zebedeut, filloj të ngashërej plot ankth në zemër. Pasaj u tha, i ligështuar është shpirti im deri në vdekje. Qëndroni këtu, e rini zgjuar bashk me mua. Si shkoj pak më tutje, u ul me fytyr për dhe dhe filloj të lutej duke thënë, Ati im, nëse është e mundur, largoj e prej me e këtë kup, me gjitha të jo si që dua unë, por si që do ti. Pasaj u këthyjet e dishepujt dhe, kur i gjeti duke fjetur, i tha Pietrit, pra, ju nuk mund të rini zgjuar as njohon me mua, apë një sytë e lutuni që të mos bini në tundim, vërtet shpirti është i gatshëm, por mishi është i dobët, a ju largu edhe njerë për së dyti dhe u lutë duke thënë. Ati im, nëse nuk është e mundur që kjo kup të largohet për me, pa e pirë, u bëftë vullnet ytë. Kur erdi, i gjeti ata për sëri duke fjetur, sepse u ishen rënduar sytë. I la ata ju largua për sëri dhe u lutë për herë të tretë, duke thënë prap po ato fjalë. Pasa ju afruat e dishepujt dhe u tha, ende po flini e po pushoni, ja, ora po afron dhe birin e njeriut, të të dorëzojnë në duar të mëkatarve. Greuni, shkojmë. Ja, a i që do të më trastoj, ka ardhur. Ishte ende duke folur, kur ja, ku erdi Juda, një nga të 12-et, e bashk me të një tur me madhe njerëzish me shpata e shkopinj, të dërguar nga krye priftërinjt dhe pleqët e popullit. A i që do të trastonte, u dha shenjë duke u thënë. A të i që do të puth, a i vetësht, kapeni. Ju afrua me njerë Jezusit dhe tha, tu një tjeta, rabi, dhe e puthi. Por Jezus i tha, o mik, për këta paske ardhur? Pastaj, ata ju afruan, e kapën Jezusin dhe arestuan. Ja, njëri prej atyre që ishin me Jezusin, zgjati dorën, nxori shpatën dhe duke e goditur shëpëtorin e krye priftit, i këputi veshin. Atere Jezus i tha, vëre shpatën vend të vetë, sepse të gjitha ata që të nxjerrin shpatën, pre shpatës do të vdesin. Apo mendon se nuk mund të lutem atit tim që të më dërgoj tani më shumë se 12 legjione me ëngjëj? Po si do të përmbushen shkrimet që thonë se kështu duhet të ndodhë? Në po atë orë, Jezus i tha turmës, pas keni dalë me shpatë e shkopinjë si kundër një kosari për të më kapur mua, për ditër ja ullu në tempull duke i mësuar njerëzit dhe nuk më kapët. Por e tëra kjo o bë që të përmbushen shkrimet e profetve. Atëherë të gjithë dishepujt e lanë dhe ikën. Ata që e kapën Jezusin, e quon të Kaifa, krye prifti, ku ishin mbledhur skribët dhe pleqt. Pietri e ndiqte nga largë, deri në oborin e krye priftit dhe, si hyri brënda, u ul me shërbysit për të parë përfundimin. Tani, krye priftrinjt dhe i tërë këshilli lartë kërkoni dëshmi të reme kundër Jezusit që ta vrisnin.
po nuk gjetën gjë, me gjithë u afron shumë dëshmitar të rem. Më në fund erdhën dy veta dhe thanë, ky ka thënë, unë mund të shkatroj tempullin e Perëndis e të ndërtoj brenda 3 ditësh. Kur e prifti u ngrit dhe i tha, asnjë përgjigje nuk po jep. Ç'është kjo që dëshmojnë këta kundër teje? Po Jezusi nuk foli. Kur e prifti i tha, po të vë në be në emër të Perëndis së gjallë që të na thuash nëse ti je Krishti, Biri i Perëndis. Jezusi i tha, ti po e thua. Megjithatë po ju them që tani e tutje do ta shihni Birin e Njeriut, të ulur nga e djathta e të fuqishmit dhe duke ardhur mbi rrethet e qiellit. Pasaj kryeprifti shqiu petkat e veta dhe tha, ka thën blasfemi. Përse na duhen ende dëshmitar? Ja, sapo e dëgjuat blasfemin, çfarë mendoni? Ata u përgjigjen dhe than, meriton dënim me vdekje. Pastaj e pështyn në fytyrë, e goditën me grushte dhe i ran me shuplaka, duke thën, na e zbulo me profetësi o Krisht, kush të goditi? Pietri ishte ulur jashtë në borë. Ju afroi një shëbëtor dhe i tha, edhe ti ke qenë bashkë me Jezusin e Galiles. Por ai e mohoi përpara të gjithëve duke thënë, nuk e di ç'po thua. Kur doli te dera e jashtë me një tjetër e pa dhe u tha atyre që ishin atje, ky ka qenë me Jezusin e Nazaretit. Ai e mohoi përsëri me be, nuk e njeh atë njeri. Pas pak ju afron ata që porin aty dhe i than Pietrit, vërtet edhe ti je një prej tyre, sepse të tradhton e folura jote. Atëherë ai filloi të mallkonte të bërbetoj, nuk e njeh atë njeri. Po në të qast, këndoj këndesi. Pietrit ju kujtua fjale e Jezusit që i kishte thënë, para se të këndoj këndesi, do të më mohosh 3 herë, dhe do li jashtë e qau me hidharim. Kapitulli 27. Me të ardhën mëngjezi, të gjithë krye priftrinjt dhe pleqët e popullit thurën planin kundër Jezusit për ta vrarë. Pasi e lidhën, e nëzorën jashtë dhe ja dorëzuan guvernatorit Pilat. Atër Juda, i që trastoj duke parë që atë e dënuan, u pendua, dhe u aktheu të 30 monedat e argjenda krye prishtrinjve dhe plejqve dhe tha. Duke dorëzuar gjakun e pafajshëm, ka bërë mëkat. Ata i than, ç'lidhje ka kjo me ne, ajo është puna jote. Pasi hodhi monedat e argjenda në tempull, u largua dhe shkoi e vari veten. Krye prishtrinjt morën monedat e argjenda dhe than, nuk shte drejt t'i shtijem në thesar, me qënës është çmim gjaku. Pasi e peshuan mirë punën, blen me to arën e poçarit për të varrosur të huajt. Prandaj, ajo arë, deri në ditët e sotme, është quajtur ara e gjakut. Atëheru përmbush ajo që ishte thënë në përmjet profetit Jeremia. Morën të 30 monedat e argjenta, çmimin e ati që ishte shitur, çmim të cilin e caktuan bijtë e Izraelit, dhe i dhanë ato për arën e poçarit, ashtu si që më kishte porositur Zoti. Jezusi që ndroj para guvernatorit, guvernatori e pyti dhe tha, ti je mbreti judenjve? Jezusi tha, ti po e thua. Ndërsa krye priftrinjt dhe pleqt i bënin akuza, ai nuk jepte asnjë përgjigje. Atëherë Pilati i tha, a nuk i dëgjon të gjitha këto që po dëshmojnë kundër teje? Ai nuk i ktheu asnjë përgjigje, aqsa e habit jashtë masë guvernatorin. Guvernatori e kishte zakon që për festa të lironte për popullin një të burgosur këtë donin ata. Në atë kohë kishte një të burgosur me nam që quhej Jezus Baraba. Prandaj kur umbloth turma, Pilati u tha, kë doni t'u liroj, Jezus Baraban apo Jezusin që quhet Krisht? Sepse ai e dinte që atë e kishin dorëzuar nga smirra. Kur ul në fronin e gjyqit, e shoqja i dërgoi fjalë duke thënë, asnjë punë nuk kemi atë njeri të drejtë, sepse sot ka vuetur shumë në një ëndër për shkakun e tij. Por kryepriftërinjt dhe pleqt e bindën turmën që të kërkonte Baraban dhe të zhduknin Jezusin. Guvernatori u përgjigj dhe u tha, cilin nga të dy doni t'u liroj? Ata than, Baraban. Pilati u tha, që të bëj atëherë me Jezusin që quhet Krisht? Ata të gjithë than, të kryqëzohet. A i tha, përse, që të keqe e ka bërë? Por ata po bërtisin gjithnjë me shumë duke thënë, të kryqëzohet. Pilati, duke parë që nuk po arrinte gjë, përkundrazi po bëj rëmuj më madhe, mori uje lau duart përpara turmës duke thënë, jam i pafajshëm për gjakun e këtij njeriu. Kjo është punë për ju. I gjithë populli u përgjigj dhe tha, gjaku i tij qoftë mbi ne dhe mbi fëmijët tan. Atëherë, ai u aliroi Baraban dhe pasi e fshikulloi Jezusin, e dorëzoi që ta kryqëzonin. Pastaj ushtarët e guvernatorit
e morën Jezusin në godinën e sundimtarit dhe mblodhën rreth tij tërë truprojën. Pasi e zhveshën, i hodhën përsipër një rrobë të kuqe flak. Thurën një kuror me gjëmbë dhe ja vun mbi kokë. I vun një kallam në dorën e djathtë dhe, duke ulur në gjunjë përpara tij, filluan ta tallin duke thënë: "Përshëndetje, o mbreti i judenjve." Duke përshtyr mbi të, ja morën kallamin dhe filluan ta godasin në kokë. Pasi e përqeshën, i hoqën pelerinën, i veshën rrobën e tij dhe e çuan për ta kryqëzuar. Duke dal, gjetën një njeri nga Kirenea që quhej Simon dhe detyruan të mbante kryqin e tij. Kur erdhën në një vend që quhet Golgot, që do thot vendi i kafkës, i dhanë të pinte verë të përzier me vrerë. Ai e provoi dhe nuk deshi ta pinte. Pasi e kryqëzuan, hodhën short dhe i ndanë mes tyre rrobat e tij. Pastaj u ulën e vazhduan t'i bënin rroj atje. I vun mbi kokë mbi shkrimën me akuzën e tij: "Ky është Jezusi, mbreti i judenjve." Bashkë me të u kryqëzuan dhe dy vjedhës, njëri nga e djathta e tjetri nga e majta. Ata që kalonin pranë e shanin duke tundur kokat dhe duke thënë: "Ti që shkatron tempullin dhe ndërton për 3 ditë, shpëto veten, po ti jesh biri i Perëndis, zbrit nga kryqi." Po ashtu edhe krye priftërinë të tallnin bashkë me skribët dhe pleqt duke thënë: "Të tjerët i shpëtoi, por veten nuk mund ta shpëtoi dot. Ai është mbreti i Izraelit. Le të zbres tani nga kryqi dhe do të besojmë në të." "Ja besoj veten Perëndis. Le ta çliroj Perëndia tani nëse e do, sepse e i ka thënë, jam biri Perëndis." Po ashtu e shanin edhe vjedhësi që ishin kryqëzuar me të. Nga ora 6 u bë errësirë në gjithë tokën deri në orën e 9. Rreth orës së 9, Jezus i thiri me zë të lartë dhe tha: "Eli, Eli, lama sabaktani," që do thot: "Perëndia im, Perëndia im, përse më ke braktisur?" Disa prej tyre që po rinin atje, kur e dëgjuan thanë: "Ky po thërret Elijën." Njëri prej tyre vrapoi më njëherë dhe mori një sfungjer, si e mbushi me uthull, e vuri në një kallam dhe ia dha atij ta pinte. Të tjerë thoshin: "Lëre të shohim, a do të vijë Elia të shpëtoj?" Jezusi, pasi thiri edhe njëherë me zë të lartë, dha shpirt. Dhe ja, perdja e tempullit u qa më dysh nga maja deri në fund. Toka u lkund dhe gurët plasën. Varet u hapën dhe shumë trupa të shenjtërve që po flinin u ngjallën. Pasi dolën nga varet, pas ngjalljes së tij, hynë në qytetin e shenjtë dhe ju shfaqën shumë vetave. Kur kryeqindësi dhe ata që ishin me të duke ruajtur Jezusin pan tërmetin dhe çfarë ndodhi, u trembën shumë dhe thanë: "Vërtet, ky është biri i Perëndis." Aty kishte shumë gra që po vështronin nga larg. Ato i kishin vajtur pas Jezusit që nga Galilea duke i shërbyer. Midis tyre ishte Maria Magdalena, Maria nëna e Jakobit dhe Jozefit, dhe nëna e bijve të Zebedeut. Në të ngrysur, erdhi një njeri i pasur nga Arimateja me emrin Jozef, që kishte qenë dhe i vetë dishepull i Jezusit. Ai shkoi tek Pilati dhe i kërkoi trupin e Jezusit. Pilati urdhëroi të jepej trupi. Jozefi mori trupin dhe e mbështolli në një pluhur të pastër. E vuri në varrin e ri, që e kishte hapur për vetën në një shkëmb, dhe pasi rrokullisi një gur të madh në hyrje të varrit, u largua. Aty ishin Maria Magdalena, si edhe Maria tjetër, ulur përball varrit. Ditën tjetër, që ishte pas ditës së përgatitjes, kryepriftrinjt dhe farizejt u mblodhën te Pilati dhe thanë: "Zotëri, na u kujtua çfarë tha i mashtrues kur ishte gjallë: pas 3 ditësh do të ngjallem. Jep pra urdhër që ti sigurohet varri deri ditën e 3, se mos vin dishepujt e tij ta vjedhin e ti thon popullit un gjallë prej të vdekurve, dhe mashtrimi i fundit do të jetë më i keq se i pari." Pilati u tha: "Rojën e keni, shkoni dhe sigurojeni siç dini vet." Ata shkuan dhe e siguruan varrin, duke vullosur gurin dhe duke vënë rojën. Kapitulli 28. Pas së shtunës, duke u gdhirë e para ditë e javës, Maria Magdalena dhe Maria tjetër shkuan për të parë varrin. Dhe ja, pa pritura një tërmet i fort, sepse një angjël i Zotit zbriti nga qielli dhe pasi u afrua, e rrokullisi gurin poshtë dhe u ul mbi të. Kishte pamjen e vetëtimës dhe rrobën e kishte të bardhë si dëbora. Ata që e ruanin u drodhën nga frika dhe u bën si të vdekur. Angjëlli u përgjigjë dhe u tha grave: "Mos keni frikë, sepse di që ju po kërkoni Jezusin, atë që është kryqëzuar. Ai nuk është këtu, sepse u ngjall, siç kishte thënë vetë. Ejani. Shikoni vendin ku ishte shtrirë. Shkoni shpejt dhe u thoni dishepujve të tij:
ai un gjallë për të vdekurve dhe ja, po shkon para jush për në Galile, atje do të shihni. Ja, ju a thash. Ato u larguan me njerë prej varit me frike me gëzim të madh dhe vrapuan për tua quar lajmin dishepujve të ti. Ja, Jezusi i takoj dhe tha, për shëndetje. Ato ju afruan, i kapën këmbët dhe adhuruan. Atër Jezusi u tha, mos